Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, ja ku jemi takuar si çdo premte në emisionin Debat Live në Vision Plus. Gjatë kësaj jave, kryeministri i Shqipërisë zoti Sali Berisha mlodhi komisionin shtetëror për festimet e 100 vjetorit të shpalljes së pavarësisë. Gjatë ditës së sotme, lideri i opozitës, zoti Edi Rama, në mbledhjen e grupit parlamentar të partisë më të madhe të opozitës, deklaroi gjithashtu se edhe kjo parti, edhe opozita do ketë një program të sajnë për festimet e 100 vjetorit, festime të cilave ato do të japin penelatat e tyre, por kuptohet që këto festime do të jenë të integruara në vazhdim e shumë festimeve të tjera që do bëjnë institucione, media dhe grupe të tjera shoqërore. Askush nuk është i privuar nga festimet e 100 vjetorit, sepse kemi hyrë në vitin e 100 vjetorit, një vit i cili tregon jo vetëm një shekull të historisë së shtetit shqiptar, të pavarësisë së Shqipërisë dhe të shqiptarëve, por është një moment për të bërë një lloj bilanci, një lloj retrospektive në lidhje me atë nga erdhëm ku jemi dhe ku do të shkojmë 100 vjet më pas, ndoshta edhe më shumë. Pa humbur kohë, kam të ftuar sonte një nga ministrat e këtij komiteti, ndoshta ministrin që do mbaj peshën kryesore të tyre festimeve, zotin Aldo Bumçi, ministër i Turizmit, Kulturës, Rinisë dhe Sportit. Mbrëmë, faleminderit dhe mirë se erdhe. Kam historianin Plum Gjufi, profesor, faleminderit, mirë se erdhe. Kam Drejtoreshën e arkivave të shtetit shqiptar, zonjën Nevila Nika. Mbrëmë, faleminderit, mirë se erdhe. Kam gjithashtu të ftuar profesor Luan Hajderagën. Profesor, faleminderit, mirë se erdhe. Mbrëmë, kam Ermal Asim, pedagog në Universitetin e New Yorkut në Tiranë, dhe kolegun tim të nderuar Fatos Baxhaku. Faleminderit, Baxhaku. Faleminderit për te. Mirë se erdhe. Kam një insert të shkurtër në lidhje me 100 vjetorin dhe me njëherë fillojmë diskutimin në panel. Në 28 nëntor mbushja 100 vjet nga shpallja e pavarësisë dhe shtetarës shqiptare kanë konceptuar si një vit feste. Tashmë është ngritur Komiteti Shtetëror për organizimin e veprimtarive festive dhe një ditë më parë është miratuar edhe logoja e 100 vjetorit të pavarësisë, një punim i artistit kosovar Zeni Ballazhi. Qeveria ka paralajmëruar një seri aktivitetesh për të nderuar këtë moment historik, duke filluar nga një monument i ri për pavarësinë. Në kuadrin e zbardhjes së të vërtetave historike, një temë që është shumë e lakuar nga kryeministri Berisha, në Tiranë pritet të vendosen shtatorët e Ismail Qemalit, Ahmet Zogut apo Hasan Prishtinës. Plani për ngritjen e shtatorëve në ndërim të figurave historike përfshin edhe qytetet kryesore të vendit si Shkodra, Korça, Vlora e të tjerë. Krahas shqiptarëve që kanë dhënë kontribut për gjatë këtij shekuj do nderohen edhe miqtë huaj, duke vendosur emrat e tyre në rrugë apo në plakata për kujtimore. Nga ana tjetër, qeveria shqiptare është zotuar të lobojë me shtetet mike për të vendosur përmendoren e Skënderbeut në kryeqytetet e tyre. Krahas koncerteve festive apo ekspozitave, një vëmendje do t'i kushtohet fushës së librave. Do të votohet për mbledhje gazetës së qeverisë së Florës apo kujtime dhe libra të ndryshëm nga autor vendase të huaj për momentet kyçe të jetës së shtetit shqiptar. Banka e Shqipërisë sipas kryeministit Berisha do të emetojë një monedhë të re, dhe gjithashtu 100 vjetori i pavarësisë do të printohet në një pull të re postare. Në këtë vit pritet të realizohet edhe kthimi i eshtrave të mbretit Zog dhe të ringritjes së varezës mbretërore, e cila u shkatrua nga regjimi komunist. Në fushën e sporteve, Federata Shqiptare e Futbollit do të organizojë Kupën e 100 vjetorit të pavarësisë, që do të përfshijë të gjitha skuadrat e futbollit në territoret ku jetojnë shqiptarët, në Tiranë, Prishtinë dhe Shkup. Në morin e premtimeve për një agent festive, ende e paqartë mbetet se sa do t'i kushtoj bugjetit të shtetit nderimi 100 vjetorit të pavarësisë, aq më tepër që pikërisht për arsye financiare, dy premtimet e hershme të qeverisë për një parlament dhe një stadium të ri nuk do të realizohen. Ishte ky inserti i përgatitur. Mbrava me është dhe logoja e festimeve të 100 vjetorit. Do filloj me njerë me ministrin, do jetë një fest të lumbacesh, fishek zjarësh, apo diçka tjetër? Jo, atëherë nuk do jetë, pa tjetër që do ketë festime, është kremtohet një ditëlindje rëndësishme, ne urojmë njëri tjetërit 100 vjeç, kur kemi ditëlindjet. Për shtetet është me letë arjetë 100 vjetori se për individet, por është një datë e shënuar, ka një magji ky 100 vjetor. Edhe vetë shifra. Shifra, pra, ka një diçka të magjishme dhe duhet festuar, pa tjetër është elementi emocional, festiv, por nuk duhet elementi më i rëndësishëm, mendoj. Është shumë rëndësishme që ne të njojmë historinë tonë, të dokumentojmë çfarë është realizuar në 100 vjet, të rikujtojmë, të vlerësojmë ngjarjet, individët që hodhën themelët e këtij kombi,
gjuhës shtetit shqiptar që kanë qenë gur themeli në fushat ndryshme, pra është ky momenti më i rëndësishëm të njohim historinë e Shqipërisë. Në këto 100 vjet me shpresën dhe besoj që kjo distancë do na bëjë më objektiv, më të qetë për gjykuar për ngjarjet, për të vlerësuar njerëz dhe ngjarje që për shkak të historisë tonë nuk mund bëhet histori në mungesë lirie. Ne diktatur nuk ka liri dhe historia patjetër ka pasur elemente propagandës, patjetër jemi në një moment që jemi më të qetë dhe mund të vlerësojmë siç duhet, pra elementi dokumentar është i rëndësishëm, patjetër do ketë dhe koncerte dhe... Ok, zotë ministër, shtetet e tjera, jo më larkë se vjetë, ne kemi parë krentimin e 150 vjetorit Italisë, për shumë, ose ka pasur shtetet që kanë festuar 200 vjetorin, si që mund tjenë shtetet e bashkuar dhe Amerikës apo Franca, mos gaboj, dhe kemi parë aktivitetet të përmasën në nda, ku çdo shtetë përveç të tjerave, tregon në i farë mase edhe muskujt, në kuptimin e mirë, ka... si që ishte ndërtimi i parlamentit që s'do bëhet, stadionit kombëtar që mashtave që s'do bëhet, janë bërë parada, për shumë, Champs-Élysées në Paris, apo aktivitetet të tjera të këti karakteri. A do ketë ngjarje të tila, a do ketë festime të tila, a do ketë piketat të tila që do e shenjojnë të 100 vjetor, apo? Po, atë e ti përgjigjen dhe për drejtë, po. Apo ka një problem financiar, bugjeti, kriza, më të thash? Jo. Për të kremtuar si që duhet, 100 vjetorin nuk ka problem financiar, do ketë aktivitetet në dhaja, me datë 28 nëntor, do jetë një koncert i madh festiv, detajet e cili do bëhen të njora, do ketë një ngjarje në dhaja festive në Vlorë, dhe në qytetet e tjera Shqipëris, dhe përveç Shqipëris, do ketë festime dhe në Kosovë dhe Maqedoni, për të kujtuar një ngjarje cilat... Për qytet i festës do jetë Tirana, apo do jetë Vlora? Unë mendoj natyrshëm, jo vetëm për shkak të qeverisë, por natyrshëm edhe shumë individ tjerë do synojnë të organizojnë aktivitetet në Tiranë, por do ketë aktivitetet në të gjithë hapsirën shqiptare, Kosovë, Maqedoni, në të gjithë qytetet kryesore të Shqipërisë, sepse pavarësia dhe 100 vjet të shtetit shqiptar nuk mund të ngushtohen vetëm në kryeqytet. Vlora është një qytet ku do ketë një numër, pa tjetër një numër të konsiderushëm aktivitetesh, edhe festive, po edhe historike. Por të ndaloj pak të elementit e mdhaja, pra si që thatë ju, ne vim të kjo 100 vjetor në momentin tonë më të mirë si kompë. Dhe këtë nuk e them në pozitën e sot me si qeveri. Kjo është një ngjarje madhe, këto janë procese historike që nuk lidhen me qenit të një qeveri në i moment saktuar. Shqiptarët janë të lirë, imaginonit të këshin festuar të 100 vjetor... Këto i kemi, qa do kemi një gjërë? Da avi qesën qeveria për të 100 vjetor? A forim për ngjarjet e mdhaja. Atere, imaginonit 100 vjetori në vitin 85. Shqipëria në diktatur, Kosova ishte në ato kushte shqiptarët në Jishë Jugoslavinë, në ato kushte dhe kondita që i dim, pasit e do kështë festime dhe atere, por... Pra, festime mund të ketë, për nuk është festime dhe pjesa propagandistike, është momenti më dinjitos që në kemi si kompë, në këto rukëtim tonin që kemi bërë, në përshekuj, jemi të lirë, Kosova shteti pavarur, Maqedoni jemi pjesë e shtetit, pjesë shtetë formuse, pra, me ndoj një moment dinjitos për kërë të festime. Do flasim në gjatë emisionit. Profesor, nga mënyrën se si po perceptohet, se si po konceptohet, se si po deklamohet, nga leadershipi, nga qeveria, si duket, është në linjën e duhur ky festim, apo po përdoret nga politika për qëllime që e te kalojnë një kremtim të kësaj natyre? Shkoni, çdo gjë që e vlerëson këtë përvjetor, që është një qinti, çdo gjë që bëhet, çdo gjë që thuhet, është për të vlerësuar në radhë parë, unë nuk jam për atë për të parë sa është populizmi, demagogia, sa është realiteti. Kështu që nuk do të gjykoja nga ky anë më shumë, si do të thuash, qëndrimin apo sjelljen ndaj kësaj ngjarje të madhe të atyre që kanë në dorë, por nga lëvizjet konkrete, sepse është koha gjykoj që duhen ndërmarr hapa konkrete. Unë do të kisha diçka me... Zotin Ministër, që në këtë përvjetor Shqipëria duhet matet dhe me vetën.
edhe me përvjetorin e 50 të pavarësis, cili unë e kujtoj shumë mirë. U bë jo keq, u bë mjaft mirë, unë kam qenë në Shkova në Vlorë, pikërisht për ka pasur një serë aktivitetesh, bile pritej dhe Fanoli, kishte një shpresë të madhe, do vinte Fanoli, u hap një psikoze të tërë në atë kohë, edhe nuk erdhi, por edhe në ato kushte, shumë të themi të vështira, të shtrënguara, shtrëngese kose e tjera, ky përvjetor u shoqërua me një konferencë të madhe, që e para në serinë e konferencave albanologjike. Konferenca e parë në vitin në nëndorë të vitit 1962 u bë pikërisht për nder të 50 vjetori të pavarësisë dhe programohet edhe për këtë sigurisht të bëhet një konferencë e cila do tjetë aq me e madhe dhe efektive sa më shpejt si thuash të kopsiten disa gjëra të cilat për konferenca të tilla ti nuk mund t'i thuash profesorve të shquar të huaj, dy muaj para që je i ftuar, sepse ata kanë agendat e tyre. Dhe këtu është shqetësimi im, do më thëmë, edhe si njëri që e njofë paka shumë zanati. Kështu që gjykoj që duhet është çështje kohe, është çështje fondesh të cilat nuk janë sqaruar, unë do t'isha i mendimit që që këto gjërat ishin sqaruar me kohë, që vitin pa... O të ishë ndarë një bugjeti për shumë këj fond... Me siguri një fond bas, kapital të themi, pasaj luhati e ndryshimet do ndodhi në varsit të situatave pa dyshim, por kjo gjë duhe bërë. Gjithse si, ne si institutë i historis, ka pasur një angazhim, me gjithse institutë i joni historis, nuk është ma i pari me 60 veta, për jemi një institutë shumë i reduktuar. Modest. Në raport, në fakt institutet ka që janë dhe ka që duhet jenë, të themi. Ka në i botim special për që vjetorën një institutet? Janë parashikuar pikërisht të bëhen botime speciale, ne parashikojnë botojmë njërë fondin e arkivit Austro-Hungares pikërisht për vitin 1912 dhe që lidhet me pavarësin, do botojnë rreth 5 vëllime që janë, si thuash, janë proces, shpresohet të bëhen dhe tre të tjerë, madje të kalohet edhe në botimin edhe dokumentave të arkivave të tjera, franceze, angleze e të tjera. Në lidhje me pavarësinë, a? Në lidhje vetëm me pavarësinë. Do ketë një sër aktivitet, është thash konferenca e madhe, shkencore, që shpresojmë se ajo, në gjykimin tonë ajo duhet jetë qendra e të gjitha aktiviteteve, sepse, shikoni, është një moment, përshë unë fola për konferencën e 62-shit, dhe e hapa posa që ishë para se të vi, atë është një libër i madhë goxha, nuk janë marë shumë me pavarësin, janë marë me problemet e të historisë, po të gjithë historisë Shqipërisë që nga antikiteti e tjera, me gjusin, me etnografin e tjera, nuk ka pasur studimet mirë filta. Pra ndaj, ky është vërtet një rast shumë i mirë, ndërkohë që të fokusohemi, thjesht për pavarësin do ishte një moment shumë i mirë për ta elaboruar ka shumë gjëra dhe ka një pritshmëri të madhe në fakt për arkivin, sepse disa nga dokumentat bazë që shënjojnë këtë të ngjarje kaq të madhe, siç është për shemb mungon deklarata origjinale e pavarësisë. Nuk dihet për shemb për flamurin origjinal që është ngritur. Ka edhe një sër dokumentash apo çfarë parashikohet dhe çfarë do kemi në surprizë pozitive deri me 28 ose deri në fund vitit pak. Ajo që duhet të themë unë është që arkivi shtetit apo arkivi qëndror historik është i vetmi institucion në Republikën e Shqipërisë, në të cilin janë grumbulluar prej vitesh tashmë, janë më tepër se 60 vjetë, që grumbullohen dokumente të vjetra, dokumente të gjitha llojeve, dhe që fatkeqësisht deri në vitin 90 janë parë shumë pak. Thjesht grumbulloheshin, klasifikoheshin, nuk po përdor këtë term paka shumë shkencor, sepse ne në gjuhën tonë përditshme i themi përpunimi shkencor i dokumentacionit. Krijoheshin mjete e kërkimi arkivor, por pritshmëria jonë ishte që dera jonë të trokiste shumë dhe trokiste shumë pak. Në këto 20 vjetë jemi munduar që ta joshim publikun, sidomos atë që është profesionistë, sepse njerës qytetarë thjesht mund vinë të gjithë, që të vinë pranë arkivit për të qëmtuar dhe të parë dokumentet originale të kohës. Fatmirësisht,
pavarësisht rrugëve të drejta apo të shtrëmta, dhe kur flas për rrugë të shtrëmta, është për atë kur dikush largohej nga atdheu, siç është rasti i Mitat Frashrit, dhe fondi i tij arkivor dhe bibliografik shkonte në arkiv dhe në bibliotekën kombëtare. Apo dikush që kishte një fat tjetër që mund burgosej apo të internohej, apo qofte familje patriotësh, adetarësh, të cilët familjarët e tyre gjukonit i sillin në arkiv në formë shitje apo dhe dhurimi. Kështu që prej vitesh neve si Bleta mblodhëm pafundësisht dokumente të cilat janë jashtëzakonisht interesante sepse vinë nga një burim vendas. Unë jam partizane e botimit të çdo lloj dokumenti dhe atë të një konsulit tuaj, por do të preferoja, manon këte nga ana e arkivistit, të shikoja një letër originale, dhe një letër originale Ismail Qemalit nuk ka të paguar në krahasim me një raport të një konsuli. Ky është gjykimi im. Kështu që drejtoria e arkivave ka menduar, duke u nisur nga ajo që tha pak më përpara Plumbi, në 50 vjetorin e shpalljes së pavarësisë apo më vetësisë siç është quajtur më përpara, u bë një botim i dokumentacionit të qeverisë Ismail Qemalit. Një dokumentacion i vështirë. Më vetësia mos është quajtur edhe për shkak se ashtu është formuluar. Jo, jo, duhet shpallet më vete e lirë dhe e mos varme. Jo, do t'ju bëj pak një shpjegim të vogël sepse përpara vitit 44 ka pasur një përpjekje të jashtëzakonshme të gjuhtarëve, por dhe të historianëve apo të intelektualëve për të sjellë fjalët e huaja të gjenin shqip. Edhe kështu që ka shumë fjalë që në atë kohë përdoreshin dhe ne vetë megjithatë jam i mendimit që pavarësi i përshtatet më shumë. Jo, i përshtatet, unë vetëm më vetësia është më shumë autonomi. Thjesht, jo thjesht e përdora siç e kanë thënë, jo se jam do me ata. Jo, është fjalë bukur shumë, më vetësi. Neve kemi menduar që këtë vit pikërisht këtë vit ta risjellim dhe një herë këtë botim për shkak të atij shtrëngimi, Plumbi e përmendi që konferenca e madhe u bë, por pak u fol për këtë ngjarje shumë të shënuar. Ta sjellim sepse jo vetëm të rinjt, brezat e rinj nuk e din, por do të thoja edhe ne që jemi më të kaluar në moshë, nuk është se i din të gjithë, duke filluar nga firmëtarët dhe gjitha ta veprimtarë, sepse janë shumë, nga gjitha krajinat e Shqipërisë që kontribuan në një mënyrë ose në një tjetër për të arritur në atë ditë të madhe në Vlorë. Do t'i sjellim pa retush, pa censur, emrat ashtu siç janë, të paktën për atë që bën në atë moment të caktuar, neve t'ju jemi mirënjoftës. Jeta atyre shkon më gjatë, gabuan. Jo, Baba Qeni nuk është, për këtu duhet a them, sepse më vjen keq që ende përmëndet kjo, në Vlorë, ditën që është nënshkruar akti, kanë qënë vetëm... Do të felë për Gjagjajnë Emir Hoxhës. E kuptova. Jo, për ata që në vjegjën. Për ata që nuk e din, Ysen Hoxhën. Kanë qënë vetëm 37, po themi, adetar, veprimtar të shquar, vetëm 37. Midis të ture mund këtë qënë dhe në njëri që u gjetë aty, por është vlonjat. Nuk është ke firmëtarët. Nuk është ke firmëtarët, asaj dhe shumë të tjerë të cilët nuk arritën të vinin. Nuk është atë që fash Elbasani, se se mbeti në Elbasan. Dhe kjo nuk do të thotë që aji nuk është kontribus për ngritjen e flamurit në Vlorë. Është Lefnosi, ishte më i rinë mosh, arritit shkonte, dhe në thënë, ka shumë gjëra që publiku ka nevoj t'i di, opinioni publik. E keni gjetur atë deklaratën dhe të nëjë bani surprizë, shu që të tonë që e gjetëm në fundë, vjen puna për atë që më pyetët në fundë. Ose keni shumë nënë sepet. Jo, fatkecish neve ende nuk jemi në gjurëm, që ku përfundoj ajo copës letër, ajo certifikat lindje e Shqipërisë. Kemi gjetur të dhëna që ajo është ekspozuar originali saj në vitin 37, me rastin e 25 vjetorit, sepse kemi gjetur dhe një të dhënë që dy fotografi të këti dokumenti janë vënë në korniza për të bërë atë ekspozitën relativisht modeste duhet këtë qënë,
por duke patur parasysh që kush janë autorët e ekspozitës dhe kremtimeve të 25 vjetorit, një pjesë për tyre kanë qenë ajka inteligjencës dhe adhetarve të këtij vendi. Do të thotë që nga njerë kur shikoj letrat e tyre, ndjem skuqemi, do të thënë janë me gjithmonë të jashtëzakonshëm. Okay. Më thënë proces verbalit e mbledhjeve të tyre... Presim një gjë tjetër? Ne do të mundohemi të deri në nëndorë, jemi gjithni me shpres, shpresa vdesë okay. fundit, që ta gjem atë akt, por naturisht edhe gjërat të tjera. Po, armët originale Skënderbeu do na vinë? Përsa i takon asaj, më duhet ju them një... Një të dhënë që nuk është shumë e këndshme, por që në 42-shin, në me rastin e ekspozitës së madhe që organizohen në Itali, të popujve, kanë në Napoli, në Napoli autoritetit italiane për t'i bërë një nderë popullit shqiptar në Thojza, se kishin vllaj, kishin mik, to janë gjëra që në atë kohë rëndon shkueshin në propagandë, i kërkojnë autoriteteve austriake që nga Vjena të shkoj për atje për t'i dhënë një gjyrim tjetër shumë patriotik dhe për të plotësuar dëshirën e madhe të shqiptarve, dhe fatkeqësisht nga Austria vjen një konfirmim që ato janë kopje dhe dikush i ka bërë, më thënë ka një gjë që nuk shkon. Edhe Vjena vetë përruan kopjet dhe originalin. Nuk ka originalin, të paktën sipas dokumentacionit vitit 1942. Shumë enigmatike, sepse po në këtë ekspozitë të Napoli 42-shit, rrugës duke shkuar për atje është mbytur një anije plot me vepra arkeologjike nga Shqipëria dhe është humbje shumë e madhe. Paska ndodhur shumë humbje me rastin e ekspozitës Napoli. Jo, ata nuk e nisën dhe italianët duke pranuan, nuk i morën. Të dyja, edhe për krenarën dhe shpatën e Skënderbeut. Të paktën kështu thotë dokumentacioni. Pra, as këto nuk i kemi originalet, nuk i dim prap. E vështirë ishte të kishin qenë originalet. Kam frikë se po thotë për herë të parë. Për këto të Vjenës. Të Vjenës. Këto njihen si originale, në fakt. Pikërisht pra, ne e dim që në Vjenë janë originalet. Kur është konfirmuar që nuk janë originalet tani? Në 1942-shin, jo tash jo. Nga kjo deklaratë që thoni ju që janë bërë italianëve. Një përgjigje ndaj austriakët dhe gjermanët i bën një konfirmim që ato janë dy objekte të bëra nga dikushi që ja ka shitur një tjetri sikur janë originale, një baroni, tashi nuk më kujtohet emri, dhe ai ka ekspozuar si originale. Po flas që është një dokumentacion i asaj kohe. Dokumenti është zbuluar tani? Nuk është zbuluar tani, ka vite që në arkiv është. Po propaganda thoshte që janë originale vetëm thjesht për propagandë. Më duhet ta them, unë nuk jam specialiste. Jo, është mënyrë të thuhen. Pavarësisht se e njëjta shfaq dhe e njëjta për krenare, shfaqen në një botim të shekullit 16, tale kuale siç janë sot në muzeun e Vjenës, të tilla paraqiten dhe tek ky botim i asaj kohe dhe ky botim i përket pikërisht atij një të Tirolit, një konti të Tirolit i cili në një mënyrë i kishte marrë duket nga familja e Skënderbeut, kishin përfunduar tek ai në Itali. Në Itali, domethënë ata i themi Tirol që ishte atëherë ishte Austrisë. I thash këto sepse në arkiv mund të gjesh shumë të tjera gjëra që prej vitesh askush nuk është marr ti qëmtoj dhe ti shikoj. Do të thotë neve në botimin e letërkëmbimit të qeverisë Ismail Qemalit, kemi shkuar pak më tutje dhe kemi bërë gati, do të dalë edhe ajo si vjet, një tjetër dokumentacion që ka të bëjë me pjesën që mbeti jashtë kufive të Shqipërisë, që është Kosova, sot shtet i lirë dhe i pavarur, me botimin e të gjithë dokumentacionit të një komiteti, Komiteti për Mbrojtjen Kombëtare të Kosovës. Okay. Është edhe ai një botim që paraqet interes. Me gjithto që thuhen, me gjithto që fliten, me gjithto mbledhje që bëhen, a e kemi të qartë, fakt, a jemi në drejtimin e duhur dhe duke shkuar në festimin në mënyrën e duhur si që meriton këj 100 vjetor? Edhe me të vërtet, kjo është një okazion i rallë, një 100 vjetë, 100 vjetë gjithmonë në koja njësi shumë të vleshme, që Shqipëria feston këtë vit e 100 vjetorin e pavarësisë. Është një rast fatlum dhe thosha që të bëhet edhe një bilansë historik, do thosha, i këtyre 100 vjetëve, për të reguar se sa vital dhe se sa i përgjeshëm ka qenë një komë si Shqipëria, dhe popullë shqiptarë që bërë një periude, do thosha, me shumë probleme, me shumë vështirësi, me epoka dhe me ngjarje dhe më të jashtë zakonshme, ka rritur të mbijetoj, dhe të mbaj një shtet, të kryoj një shtet i cili tashmë është një shteti konsoliduar, në gjitha pikpamet edhe është
aty ku duhet jetë pjestari i familjes evropiane me të gjitha atributet, drejtat dhe detyrat. Dhe kjo është për të përshëndetur dhe për të parë me të vërtet në këtë moment që Shqipëria në fund fundit ka arritur të realizoj një ëndër të madhe, një aspirat të madhe të drejt patriotëve të cilët unë i quaj me të vërtet gjeni. Po, mirë, prit. Që në mos ta bëjmë si baklava. Dakord. Që në patriot në Nëndor kishin model zvicër. Ja do vim edhe atje. Do ta them. Që në Nëndor të ishin edhe 28 Nëndor, 28 Nëndor, atë arritën të mbaroj fatos. Arritën të në kuvendin kombëtar të shpallin Shqipërinë më vete të pavarur sovranë. Dhe mendoni që nuk kishin as ushtri, nuk kishin as parti politike, as front, do të thosha front të bashkimit kombëtar etj., por ishte talenti, ishte gjenia e atyre patriotëve të cilët në kondita shumë të vështira arritën një qëllim të madh mbas shekuj të tërë të krijonin shtetin shqiptar, i cili kaloi edhe më pas në periudha shumë të vështira të cilat cënonin ekzistencën si kombë dhe si vend gjatë gjithë kësaj periudhe. Dhe kjo ishte një gjë jashtëzakonshme, prandaj mendoj që domethënë e gjithë kjo rrugë sikur të sillet të paktën për brezat e ri, për ne sidomos, domethënë ndoshta e kemi çik më të qartë, domethënë se jemi edhe në moshë, po brezat e ri duhet ta kuptojnë se ku janë rrënjët edhe çfarë është arritur në këto 100 vjet. E dyta është realizimi një aspirate në këto 100 vjet që patriotët shqiptar e vuajtën konferenca e Londës la gjysmën e drejtorëve të kombit shqiptar, popullit shqiptar i jashtë ndarjes administrative të Shqipërisë. Dhe shikoni mbas 100 vjetësh, Kosova është vend i lirë i pavarur. Ashtu siç e ndëronin dhe e mendonin pjesë të Shqipërisë, të kombit shqiptar dhe të adeut të Shqipërisë Kosovën, sot Kosova ka realizuar mbas 100 vjetësh, në sa i dhe të përpjekjeve të kombit shqiptar, popullit shqiptar të gjithë, neve bashkë, do të gjithë kohës ka arritur të ketë edhe ajo më vetësinë e saj të jetë shteti i pavarur. Dhe kjo është një gjë shumë e madhe që duhet të përfshihet në këtë gjykim dhe në këtë vlerësim të historisë të këtyre 100 vjetëve. Okej, do flasim Baxhaku, kemi parë. Tani Baxhaku ka ëndra të tjera për Zvicrën e për ato pastaj. Sa më shiken, Sami Frashi. Ato Sami Frashi, e njoh mirë Sami Frashin, çka ka mendu. Baxhaku do diskutojmë çik. Okej, vazhdimin e asaj dhe për media, në rolin e medias në gjithë këtë. Roli i medias, po të flasim çik për terminologjinë e kësaj pune. Unë jam shumë dakord me gjitha gjërat që duhen bërë për ndëruar burrat e fortë të këtij kombi, siç tha profesor Luani. Gjithë ata që menduan që të gëzojmë ne këtë Shqipëri të ke fundit që kemi sot. E keqe, e mirë, është kjo që kemi sot. Por, unë i ruajmë terminologjisë fjallës fest, sepse festa më kujton të ngrënat të pira, fishik zjarë, më kujton vitin e ri. Qëfar i shkon më shumë në fakt kësaj? Kush në fjallë? Mua për kujtim, kremtim, për kujtim, dhe një loj vetë kritike, duke parë që nga ata që e bënë Shqipërinë dhe dherë ke ne që se dhe ne kemi të medet tona. Një loj bilanci. Mos harrojmë, s'duhet harrojmë që ne kemi qënë populli fundit Balkan që kemi shpallë pavarësinë. Pavarësisht burave të rëndë të dheut. Ti lëmë burat e fortë dheut. Se po mos ishte Austro-Hungaria, kush e di ku do ishin. Le t'i themi gjëra copë. Ka arkuat i themi gjërat sop. Disa balance nërkomtare. Leti themi. Dhe këto ne akoma si themi. Ne themi roft ky, roft aji, si pas një kulture që ne kemi të shguar nga 8 vjeçare. Du t'i themi sa gjërat sop. Ne jemi me vones. Jemi gjithë me vones. Atere, qa loj Shqipërie do festojmë të 100 vjetor? Kjo është ajo që të vrasim më njën. Larkë, qeveria do përpune vetë, sigurisht duhen komitete, logo, para, gjitha janë të vlefshme. Ne vila do bëjmë punë vetë, do bëjmë botime, profesor Plumi, profesor Luani, duhet i kujtojmë gjithë burrat. Por, te ke fundit, atë datën, me datë 28, si do e ndihem vetën? Do e ndihem vetën si për vitëri, të kujtojmë të rënët, të kujtojmë gjyrat që kemi mangut, apo si do e ndihem? Si do t'jenë faktos? Unë të kujtoja gjyrat që kemi mangut. Edhe do vrisja mundin pse.
sepse ne akome jemi me vonesën shumë gjëra. Me gjithë bashkë. Kush janë ato që i konsideron? Unë jam apolitik. Ok, s'ka problem. Përveç të tjerave... Kam qënë kolegi i profesor Plumi. Përveç të tjerave ke edhe formimin akademik për histori. Akademik jo, për dhe universitar. Universitar. E ka të mamë, dhe mamë, së një historike. Du them, ne kemi nga njerë, e shodhë dhe të një, në shumë egzaltime nacionaliste, që ne qënë kësh këm kombi më i vjetër në Europë, në këtë këto janë komplekse, këto janë komplekse të popujve që nuk kanë arritë të shprehen, për mua. Dhe duhet i themi këto, se përbëjnë botime, profesori i di, sa gjëra dokumentarë bëjnë, që Enea është para grekve, këtë në të gjëra. Okej, le t'i bëjmë këto, se le të nëzirim atë që ne kemi të mirë, pa ama t'a gjemë këtë të mirë që t'a shërbej për mirë. Që të gjemë të mirën tonë, dhe të gjemë të keqen kërë kemi pasur. Mos arrojmë që ne kemi pasur diktaturën më të keqen në Europë. Ne gjithë bashkë. Ne kemi pjerë. Dhe komunizmin e rëzohën fundit në Evropë, ne kemi pjerë, nuk kishim diktaturë si në Ungari. Që këto gjëra mos ndodhin, ne nuk është rasti, gjithë bashkë, shteti, shtypi që thua ti që s'po bërna si gjë, ne s'po bërna si gjë, për nesë. Historianë bëjmë punë të tyre që të gjenë edhe pëset. Pëse ne patëm një diktaturë ka që të keqë? Pëse ne kishim një nacionalizm komunist, në nko që komunizmi është internacionalist? Sigurisht ishte një komunizm i mbyllur në vetë vete, primitiv, i lidhur me ato që thamë që ne deshën të në glabronim, pra ishte edhe dojë vetë mbrojtje. Po, në qënë se në gjërat nuk i themi, dhe themi, ne jemi të lavdishëm, s'kemi rejtë asin që, për mua. Më falim, bazë unë jam qikë pesimist nga natyra. Ja, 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 nuk pa thot, nuk pa thot e pat ju, pa e bënë diskutimin. Jo, se cila, se cila pjesë e shoqërisë të bëjtë vetë. Pra, njoja historisë se vëndit tonë, ky është, Zotë Ministrë, ju jeni ministrë dhe bërë një programi të tuaj qeveritarë. Dhe programi përfshin... Dhe në vila dhe bëjë shkencën. Unë themë, si frime përgjishme, te dhe një auto... Jam në të njëtën linjë me ju, si frime përgjishme është njoja historisë së këti kombi dhe pjesë i kësa historie janë dhe këto momente që janë të gjata, gjysë me historisë kombit është në një diktaturë shumë tegër, dhe ajo periud duhet kujtohet. Jo, pse ke ne? Po mirë, pse të pasaj mund të nuk kam përgjigje përfundimtare, por ne do kujtojmë të gjitha momentet dhe njoja e historisë kombit, duke për çdo moment, do shpjesë e rëndësishme... Mos ke kujtojmë, unë do jemi pari të festa që do më diu, por nuk e para se përgjem fjalla fest. Kush e përmëndi fjallën fest? Fredi më duket. Jo, e përmëndi Fredi, asë njëri për nesh nuk e përmëndi fjallën. Dhe t'ja lem Fredi. Por, edhe fest. Jo, e fest, dhe fest. Po pra, nuk e përmëndën fjallën fest, por do ketë dhe fest. Se dhe në ditë lindin e gjdo njërit për nesh, ka një moment festiv. Ka një moment festiv, është pa mundur mos keshë emocione. Dhe një farë moshe. Po pra, do jetë, ne shpresojmë. Dhe së ndrojmë prefiksën. Atere, të shërbeth dhe si autorefleksion ku të gjithë se cili për nesh të shërbejnë në mjetët që ka. Absolutisht po, pra të jetë e plot, jo vetëm në kremtim dhe në festim emocionin momentit. Mund gërën flamur dhe t'ikim dhe... Por duhet jetë edhe në kolanat historike, edhe në thellimin pak më shumë të ngjarve cilat për shumë arsye nuk kemi thelluar, nuk kemi pas mundësi, së shlejuar. E po themë, jemi plotësisht dakord. Plotësisht dakord. Fatos, botime dokumentare janë një gjë shumë e mirë, sepse çdo njëri prej nesh mund të ketë një libër në shtëpi dhe s'ka nevojë dhe të shikoj dokumentat siç janë pa retushe. Domethënë është momenti për të parë pa ngazëllim. Ajo është e lexon. Ajo që thua është shumë e drejtë. Është shumë e drejtë, por i bie në konferenca. Jo, ngazëllim, si ngazëllim është një. Fatos, i bie që në konferenca ke shumë të drejtë. Konferencat janë shkencë. Jo, në drejtimin që ti japësh në konferenca, mua nuk do të më pëlqente të lexoja që referati kryesor do të jetë Ismail Qemali, figurë ndritë. Nuk shkon, këtë ke drejtë. Se ka marru referati që ke titullë. Që në fillimash, këtë ke plotësisht të drejtë. Por në tentime... Ne të katë që jemi këtu, kemi vujtë sa lavdira. Jo, e... Duhet dhëmë, titujt, pak të titujt... Jo, për duhet kemë... Ishin buri lavdishëm...
Ti shohim gjërat kart kohë. Ti ke plotësisht të drejtë, por gjatë premtimeve sa po ndërhyjmë te koha kolege. Jo, s'ka probleme koha të gjithës. Jo, dhe një përputhim dhe një nderim ndaj gjithë të huajve, jo vetëm albanolog dhe po themi njerëz të shkencës, por unë do t'ju përmendja këtu një politikan, Justine Godart. Ka që një deputet francez, një mik i jashtëzakonshëm i Shqipërisë, shumë pak njerëz e njohin. Do të thënë ka shumë gjëra që është përkthyer. Jo, dakord që është përkthyer një libër i tij, po veprimtarin e tij. Do të thënë, pse e kërkonin mbështetje, pse Austro-Hungaria, pse Italia? Do të thënë, këto janë gjëra që duan Fryma nuk fatosë nëse mund të ndryhë. Fryma nuk është absolutisht një moment krenarie vet kënaqësia pa ekzaltimi, jo, duhet të jenë gjithë momentet dhe historianët, jo, unë mendoj që është shprehur. Dhe historianët duhet të kenë një pjesë të rëndësishme, jo vetëm historian profesion, por dhe historia çdo institucioni, edhe teatrit, edhe operës, edhe shkollës shqip, edhe gjithçka e tjetër. Çdo institucion ka një traditë dhe një histori, kush kanë qenë personat, gjeneratat që vënë gurët e themelit, kush bën ka përcimin në një nivel tjetër. Pra, duhet të flasim, duhet të shikojmë, kemi ndërtuar një traditë tashmë në 100 vjet, pak më shumë. Në disa fusha dhe përpara shtetit ishte ndërtuar një traditë. Por a kemi momente për gazdim po hell 2-3, 2-3. Pak. Janë historia ka treguar që kombe dhe gjuhë. Kemi duhet të shikojmë më pak se tjerë. Fatos lutem. Kombe dhe gjuhë janë zhdukur në historinë e botës. Ka shumë kombe që nuk ekzistojnë më dhe gjuhë. Ça, kush i titrit, kush? Shumë pafund. Jo të gjitha kombet kanë shtete. Pasaj, po vim një historinë e këtyre 100 viteve. Si që ka momente që duhet të thellohemi dhe të mbajmë kokën ullur, si që ka momente që duhet të thellohemi dhe të mbajmë kokën ullur, po përmënd dy vlera. Alo, po përmënd dy vlera, të lutem. Për unjësisht? Po për unjësisht, po pa tjetër për unjësisht, asë një për nesh nuk shpalli, por jo ka që për unjësisht sa ne të jemi turpëruar në këtë 100 vjetor. Jo. Atere, unë po përmënd dy vlera. Për unjësisht, është ai që ndesh qirin në kishë. Ne kemi dy vlera, ka shumë për dy për përmënd, shpëtimi i hebrejve në Shqipëri. Është një ngjarje që duhet kujtohet. Atëherë, nëse ne ngjarjet mëdha, nëse në Europë, nëse në Europë, historianët, hebrejt, po pra historianët, Shqipëria duhet të krenohet. Është Danimarka para nesh, din historianët. Po mirë, atëherë të dytët? Mos të bëjmë kështu rekorde. Jo, po nuk mundet të fshijmë çdo vlerë. Atëherë do mburim. Nëse ne vim në këtë 100 vjetor, do Spanja fiton kampionatin e futbollit, ne fitojmë peshqiritje. Zoti Peza. Po vazhdo. Un po po them më herë. Diskutimi intelektual po bëhet. Unë dua shumë me dy fjalët japim kohë dhe Ermali. Se po ndryrim dy fjalë dhe ta. Është prerë edhe nga kryeministri. Edhe toni politik për nivelin më të lartë. Toni do jetë i qëndrim sa më i kthjellët, sa më objektiv për historinë tonë, 100 vjeçare, jo vetëm 100 vjeçare, por ngjarjet që kanë ndodhur, ne ta shikojmë me një maturi këtë përvjetor. Dhe nga askush nuk u përmend asnjë moment nga zëllimi krenarie, por kjo nuk do të thotë që duhet shkrim në ekstremin tjetër, dhe shpëtimi e hebrejve në Shqipëri patjetër duhet ta bëjë nder të gjithëve ne, se është një ngjarje nuk është e rrallë. Është mrekulli. Okay. E dyta, harmonia fetare. A është kjo një vlerë sot në botën e sotme? Ha diskutim. Dhe dyta, pa harmoninë fetare. Është harmonia apo ignorancë fetare? Pyesum. Jo. Tani mos. Po lutem të lejoni, tani. Lutem tani. Ja se vlera ka, vlera për çëm krenar ka, por ne nuk jemi këtu. Ne këtu jemi me më mirë në botë. Jepje. Ja, vazhdo. Shiko. Kishte një ndërhyrje të shkurtër, apo? Po, të shkurtër e kam se e njoh Fatosin mirë. E di që është edhe tip melankolik i çike reflektiv dhe kërkon dhe këtë moment ta kthej në moment të refleksioni. Mirë, mbar popullore. Jo, s'është ashtu, shiko tani. Ne kemi arsyet, jemi shumë krenar. Ne do festojmë atë datë. Ne do festojmë, ne do përkujtojmë atë klasë politike që e bëri 12-ën. Bile dyshoj shumë se çdo zogu në këtë, se u tha që do vi edhe do edhe përzihen një çik gjërat. Zogu ka periudhën e tij që është e mëvonshme dhe nuk gjykimi tim nuk ka pse të përzihet me këtë, se ndodhet bashk pasaj me Hasan Prishtinën, të cilin siç dihet e eliminoi. Hasan Prishtina e bëri. Profesor, po distanca historike duhet ta bëjë të shikojmë me më qetësi gjërat edhe ti vlerëson. E kam fjalën që kjo nuk do jetë një apoteozë e themelit të shtetit zogu i vuri, politike votos. Kështu e konceptoj unë. Do jetë apoteozë asaj klase politike e cila bëri sakrifica të panumurta apo jo për të bërë Shqipërinë. Po mirë, qeveria ka një projekt të vetin, një program të vetin
Dhe Alo ka plotësisht drejt kur mbron këtë program që ka ngritur. Unë po them, qeveria është një pjesë e shoqërisë. Ti duke nisur nga situata e sot me thua ne kemi arsye më shumë të reflektojmë nuk ka program qeveritare në fjalën dhe referata e profesor Gjufit në konferencë të profesoresh Nikës nuk ka program qeveritar aty, janë qëndrimet e profesionistëve. Po çfarë të ndryshon fatos që thua e ta kthejmë edhe këtë për vjetor në diçka ashtu. Mos ta kthejmë, shiko, mos ta kthejmë në dialog. Okej, Erman. Gjufit. Se bë dalun po dorë. Nuk është kështu. Ja na fal ti që të lam. Ja. Vesha ka. Un jam relativisht dakord me atë që thot Fatosi. Disa arsye. Para për arsye thjesht pragmatike politike, ekziston mundësia që ne dëgjojmë në për këto përkujtimet, festimet, sido që ti quajmë, një lloj reintegrimi të së shkuarës tek e tashmja, duke pasur si synim pak a shumë që të shpjegohet që idealet që kanë qenë atëherë janë kemi mundur të realizojmë ne sot. Me historianët do e bëjmë këtë gabim. Po flas për historianët. Kjo se bëjmë politikanët, ja ku e kemi. Po flisja për politikanët. Për politikanët dhe kjo është gjë që bëhet sepse kemi dëgjuar për shembull shprehje të tilla që domthon duke futur NATO ne realizuam mendrin e Skënderbeut, ëh. Skënderbeu ka pasur programin e vet politik, është ka shkruajt atje në kruaj. Ja ka diktuar Palengjëlli që ka qenë për shkak se papa i dha titullin Atleti Krishtërimit dhe diçka tjetër, diçka tjetër, diçka komplet tjetër. Por një lloj përpjekje për integrimin e së shkuarës idealeve të së shkuarës, si të realizuara tek e tashmja, unë besoj se do ta gjejmë, përndryshe do kishte kaq zell te politikanët tan për ta festuar sidomos në kohë krize. Kjo është një gjë. Për sa i përket pasaj atmosferës ose mënyrës se për çfarë duhet na shërben te ky sebeb, sepse sebeb është në fund fundit është një çështje simbolike. Se mund të festonim 100 vjetorin, 99-ën, 85, nuk është një lloj, nuk ka një lloj dallimi i 100-ta nga këto tjera. Dhe një mënyrë është për ta festuar thjesht, një mënyrë është për ta përdorur politikisht, një mënyrë tjetër është për të parë dhe për të bërë një lloj analize, jo thjesht asaj çfarë ka ndodhur, por të idealeve fillestare mbi bazën e cilave është krijuar ky shtet. 100 vjet saktësisht më përpara. Dhe këtu është goxha për të parë dhe për të parë në raport në dy pikpamje krahasimore. E para në raport me idealet themeluese, çfarë mendonin dhe çfarë shpresonin, çfarë programi kishin ata njerëz që e kanë themeluar? Sepse ka plot gjëra që janë shumë interesante edhe tek arkivat dhe tek ato gjërat që janë nuk janë as në arkiva por që botohen hapur sot në. Por lexojmë edhe shtypin e viteve 20-30, do të shikojmë që një pjesë e mirë e problematikës atyre vazhdon edhe sot tek kësaj dite. Mjafton heq datën e gazetës, emrin e autorit, ve një autor të sotëm dhe një denso, do të shikoni që ato problemet kryesore që kemi pas atëre, vazhdojnë të jenë dhe sot. Agresivitet derin konfrontim me thunë, korupcion i pa fund, pa përgjegjshmëri e klasës politike, etjere, etjere. Por, përveç kësaj, unë mendoj që është një paka shumë si çështja ditëlindjes njeriut. Kur feston ditëlindjen e një 10 vjeçari, ti e feston tamam kuptimin e plot, sepse i e kënaqur, ka arritur atë moshë, është 10 vjeç, e ka gjithë jetën përpara, e tjerë, dhe më bravo na qoftë që e solëm deri këtu. E njëta gjë dhe me shtetin. Kur feston 20 vjetorin, prap i ke gjitha përpara. Kur feston 30-ën, 40-ën, atëherë është moment bilanci, atëherë është moment analize, atëherë është moment ku ti fillon edhe kthesh e shikon. Çfarë projekte kisha unë kur isha 20 vjeç kur fillova të bëj projekte dhe të mendoj? Çfarë arritur? Kur ti isha i rritur. Dhe nuk jam për të arritur. Dhe çfarë kam arritur? Dhe këtu pastaj fillon analiza e cila është shumë dimensionale. Nuk mund ta përmbledhësh thjesht dhe thosh që ne pas 100 vjetësh kemi bërë asgjë. Dhe nuk mund asta përmbyllësh me dy argumentet vetëm kemi bë këtë ose s'kemi bë atë, sepse ka dhjetra gjëra. Patjetër që ne sot jemi të lirë. Patjetër që Kosova është e pavarur. Por patjetër që secila prej këtyre gjërave dhe shumë gjëra tjera kanë drejtie të tyre. Kosova në fakt mund ta shohim se pothuajse e lirë dhe pothuajse e pavarur. Shqipëria vetë është pothuajse e pavarur, sepse sot pasi 100 vjetësh ne prapë se prapë njësoj si varëshim në atë kohë prej austriakëve, austro-hungarezëve, italianëve dhe fuqive të mëdha dhe sot e kësaj dite ndryshoi emrat, ne prapë se prapë jemi të varur nga fuqitë të mëdha. Ne sot nuk bëjmë dot një palë zgjedhje, nuk i njohim dot legitimitetin politik dhe që themeli sot i politikës në Shqipëri, nuk e njohim dot pa prej prapë, po nuk thanë ndërkombëtarët që këto zgjedhje quhen. Përndryshe nuk e bëjmë dot. Do thënë ka plot elemente dhe unë mendoj që është shumë e dobishme që jo thjesht asta se edhe ai pjesa e festimit është interesante, patjetër është argëtuese, nga ana tjetër ka dhe një efekt shumë të madh pozitiv, sepse në fund fundi njerëzit pikërisht kujtojnë këto ideale. Në momentin që do paraqiten të gjitha ato, se kjo do ishte gjëja më e mirë, paraqiten të parësishen ashtu siç janë. Gjithë ato ideale, siç kanë qenë në atë moment, atëherë kemi mundësi që ta bëjmë dhe këtë lloj analize. Le të bëhet edhe festa. Do dalin njerëzit, do kënaqen, do bëjnë patjetër, nuk është një problem. Ka shumë njerëz që gjithon dihet kënaqur. Natyrisht që kemi arsye edhe pse të jemi të kënaqur. Por mendoj që elementi kryesor që do duhet mizotronte
është ai element që mund ta luajnë pikërisht një lloj roli që mund ta luajnë edhe historianët dhe gjithë ata që mund ta bëjnë këtë lloj analize për ti për jo. Se jo dhe nuk është çështja thjesht për bërë një analizë negative ose kritike negative. Është edhe rolin e medjave se le të ja mundsojmë njerëzit të shohin se ku jemi me këto ideale. Ministri, shkenca, ku diun, ja, po pra, puna është të jemi komplementar që ta shikojmë nga gjitha këto ushtrime. Domethënë, secili bën punën e vet se po hyjmë në sferat e njëri tjetrit. Me shkuptova Ermal po rikthejmë diskutimin në një mënyrë tillë. Për shembull, kam parasysh para pak vitesh ish presidenti Mojsiu pa thënë që rilindasit dikur shkrim pasuritë të tyre se vinin nga familje të ndarë shumë e radhë për të bërë Shqiprinë. Po. Ndërkohë që politikanët e sotëm po shkrin Shqiprinë për t'u pasuruar për vete. Po. Për shembull, një shprehje. Po mund të merret çka zënë kjo për ta parë në këtë ka, ka një diskutim tjetër në lidhje me aftësinë tonë qeverisë sepse në nga 100 vjet 80 vjet jemi qeverisur nga tre veta, nga Ahmet Zogu, nga Enver Hoxha dhe nga Seni Berisha. Kështu që, domethënë, ka dhe po mendoj këto nuk janë probleme. Jo, nëse ne flasim për 100 vite të shtetit. Zoti Peza, nëse ne sjellim në këtë nivel pasaj mendoj që humb kontekstin dhe arsyen që jemi mbledhur. Është 100 vjetori. Çdo vend normal do e festonte 100 vjetorin me të gjithë komponentët e tij, edhe me elementin festiv, me elementin kremtues ku është pak më solemne dhe me një element konsiderueshëm historik, dokumentar dhe ne do e bëjmë këtë gjë. Do japim rëndësi elementit të tretë, me kolane historike, me botime, me dokumentar historik, konferenca që të kujtojnë ngjarje, pra ky është element që dipet rëndësi, element të tjerë do jenë pranishëm siç do ishin në çdo vend tjetër normal, sepse njerëzit nuk jetojnë vetëm për t'i lënë brezave, po jetojnë edhe për tashmen. Dhe në këtë kompleks, mendoj që aktivitetet janë menduar në peshën e durë. Tjetë, është mbyllur elementin programi i aktiviteteve, ka formën përfundimtare? Jo, nuk është mbyllur plotësisht, ka ende hapësirë me datë 10 shkurt. Programi do marrë formën përfundimtare, ka kohë që të ketë propozime, ide, diskutohen, absolutisht që ka hapësirë dhe element patjetër që duhem konferencat e mëdha do programohen, sepse duan kohë që të organizohen, do ftohen studius, historian nga bota, por kjo nuk do të thotë që janë vetëm ngjarjet e mëdha që ndodhin në Tiranë, në Prishtinë, në Vlorë, çdo qytet, çdo treve Shqipërisë mund të bëjë organizimet e tij dhe duhet të bëjë, do ketë një bashkëpunim shumë të ngushtë të qeverisë, Ministrisë Kulturës me bashkitë e vendit për të kremtuar ngjarjet, pra do ketë bashkëpunim, nuk ka këtu element politik në 100 vjetorin, pra 100 vjetori. Nuk ka konkurrencë për konkurrencë. Pavarësisht ka një lloj sinkronizimi dhe harmonizimi. Për shembull, kemi Kongresin e Lushnjës, Bashkia e Lushnjës drejtohet kryetari i bashkisë së Partisë Socialiste, po mendoj vetëm duke i thënë zotit, po vetëm duke i thënë nuk shkon, ky është 100 vjetori, ngjarjet do kremtohen, kemi bashkëpunim për ta kremtuar në mënyrë dinjitoze këtë ngjarje. I njëjti bashkëpunim do jetë me çdo bashki dhe institucion tjetër. Pra asgjë mund bën ndryshe. Absolutisht. Mund ndryshe pa bashkë. Pra nëse bisedën këtu e sillim në një nivel të deklaratave të cilat i dëgjojmë për ditë, mendoj që nuk është ky formati edhe struktura pra. Shiko tani, ne i bëmi çik edhe për provokuar çik debat. Unë mendoj që po ngelëm kështu çdo vend evropian, edhe vendet që sot janë në ose merrni edhe vendet që janë në piramidën e kulmin e botës, për sa i takon mjekësinë ekonomike, drejtave të njerëzit, janë kritik për vendet e tyre, vendet e Evropës perëndimore, Amerika e Veriut janë në majën e botës për shumë tregus. Po sot shoqëritë e tyre janë kritike për shumë gjëra. Pra, elementi kritik nuk mungon, por nuk mundet të errësoj dhe të kthehet në elementin bizotrus të 100 vjetorit. Është një moment jo kritik në kuptimin negativ. Është një element kremtues dhe kombet si njerëzit kanë tradita të mira mbi të cilat duhet ndërtojnë, kanë dhe ngjarje të cilat duhet të kalojnë. Le ta shikojmë të si një moment mbi të cilin ne të ndërtojmë dhe të hedhim sytë mbi një ku ta gjejmë që kemi këtë ngjarje. Do që na bën gjithë bashkë në fund. Në kuptimin por unë them, nga ana tjetër le të na shërbejë dhe si pikë refleksioni, jo si pikë e çuftish zjarre. Me një fjalë. Jo, absolutisht shumë saktë. Nuk do ketë fishe zjarr në atë sens që secili të bëj pjesën vetë në këtë kremtim. Nëse kjo është thirrje që i bën ndërgjegjes gjithë secilit. Po ka vetë diçka se është kemi edhe një aspekt tjetër, domthonse dakord se ne jemi
se pika parë e krahasimit është me çka kemi qenë para 100 vjetësh, po pika dytë është me çka kemi rrotull, ë. Se ne vazhdojmë të jemi njësoj si para 100 vjetësh, vendi i fundit në Europë. Për shumicën e treguzve social, politik, ekonomik, kulturor, shkollore, çfarë lloj gjëje tjetër, ë. Dhe këto janë gjëra që janë për tu parë. Ne nuk do ky është një rast i mirë për të parë. Unë mendoj që tani për të qenë pak më të kanalizë krahasimore. Në raport me shpejtësinë e ekziston me fqinjë dhe me premtimet e një përvjetori të tillë, gjithë vendet i bëjnë dhe është vërtet që ne duhet kemi parasysh diçka të tillë, siç thot Fatosi, por jo që të bëjmë krahasime me vendet e tjera, nuk jam dakord se do bëhemi si ato që kemi qeshur dhe që i kemi përbusur në krahasim me vitin 38 ne kemi sot. Jo, këtë nuk do ta bëjmë, se nuk dëshiroja, çfarë do dëshiroja unë? Por që një popull që nuk di të kaluarën e vet, më fal profesor, nuk jeton mirë të tashmen dhe nuk do të kemi kur të ardhmen. Ne jemi një popull që nuk e di mirë historinë tonë dhe këtu është gjithë strumbullari i edhe i këtij kremtimi që dëshirojmë edhe botimin që duam. Po thoni që ky është një moment për të riparë dhe për të rishkruar dhe për të rinjohur. Për të rinjohur në të vërtetën e vet, ashtu siç është. Përmendi Fatosi pak Zvicrën. Sa veta e din kush qenë ata detar apo politikan apo shtetar që deshën ta organizonin Shqiprin ashtu në kantone, si pas modelit zviceran. Dhe më thënë, ka gjëra element që ne, jo vetëm politikanët, edhe, po, dhe të, populli, duan t'i din më. Nuk ka në një problem këtu që gjykoj që gabime kemi bërë plot, vazhdojmë të bëjmë, që... por nuk jemi të vetmit, edhe në këtë drejtim, edhe pse ngrem pak kokën dhe se... është e letë të shash veten dhe neve shajmë shumë veten, por shikon, duhet marrim dhe një shembull të tillë. Popujt të tjerë mburren shumë, nuk kanë dhe shumë arsye për, po mburren. Dhe neve duhet ta bëjmë. Por gjithnjë me si puna saje, sensin e masës, por mbi të gjitha duhen të dinë ç'ndodhi. Kush na ndihmoi, kë ka patëm pranë. Aleat kë patëm armik, kë patëm. Po jo vetëm neve që jemi një popull i vogël dhe një vend i vogël. Po dhe janë vende ndaj dhe kërkojnë aleat dhe nuk bëjnë dot. Tani për jo për të interpretuar gjëra. Ë, duhet t'i themi, këtë ke shumë të drejtë. Duhet t'i jo për të interpretuar se është vështirë pastaj brenda kësaj kohe që kemi në dispozicion për të bërë interpretimin e gjithë fakteve dhe të gjitha ngjarjeve. Por do thosha që në moment që duhet vlerësuar pikërisht në këtë 100 vjetor. Është që historia ka vërtet momentin për të bërë disa, për bërë disa analiza dhe për të dalë në disa përfundime objektive, se kam përshtypjen, qofsha e gabuar, që një pjesa e historisë vazhdon të jetë ideologizuar dhe në mos edhe e politizuar vende. Dhe kjo ka quar në jo pak raste që deformimet e saj. Unë kërkoj, do se mendoj, që kjo do t'jesh një rast, fare mirë, si të mos sot, për të bërë vërtet një analizë objektive dhe për të gjukuar historinë ashtu si që ka qenë ajo dhe për të interpretuar pastaj tamam në termat e vërtet të saj. Dhe ka ardhur momenti për të bërë këtë. Dhe ky 100 vjetor letë shërbej pikërisht për këtë moment. Dhe nuk do dëshiroja kurse si, si që ka ndohër dhe me përvjetor tjerë, dhe bashkojmë edhe me kolektemi, që shpesher në mënyrë subjektive janë dhe politizuar evenimente dhe ngjarje si pas orekseve dhe qëndrimeve të partive në pushtet. Dhe kjo është e tepërt. Pra, tjetë një moment për ta çpolitizuar historinë shqiptare dhe jo për t'i dhënë ngarkesat më të mëshme, për t'i interpretuar fakte. Është momenti për të bërë alkimin tonë, për të bërë pastaj edhe interpretime të cilat nuk vlen gjë. Prandaj në këtë kënd vështrim do thosha që është një moment vetë vërtet shumë shumë i dëshiruar që historia ti thotë gjërat ashtu siç janë në të vërtetë, duke hequr ato shtezime politike dhe aq më pak pastaj për të rënë prej e politizimeve të mëtejshme si pas faktorve politik në pushtet e ku të dihëm. Ok, profesor? Tani, ajo që unë mendoj për te i thash reflektimeve të gjithë se cilit, apo jo, për cilat fliste dhe Fatosi për këtë 100 vjetor, do të thosha që është momenti që të evidentohen disa vlera. Disa vlera të cilat për shembull sot janë ishot kompromituara. Për shembull vlera unitetit kombëtar, që është një nga gjërat e jashtëzakonshme që solli pikërisht shpallja e pavarësisë. Gjykoni vetëm, shikoni vetë përbërjen e Këshillit të Qeverisë së Parë përkohshme apo jo. Me pjesëmarrje nga të gjitha krahinat, njerëz të cilët kishin luftuar së bashku
Mosaroni, Ismail Gjemali shkoi në veri, Asan Prishtina vinte në jug, kishte vërtet një shkrirje, një homogenizim të klasës politike. Që sot nuk është, sot po kompromitohet, sot kur po dalin jo ndarjet veri jugi, jo gjua e Gege, gjua Toske, fantazma që po dalin përsëri apo jo. Kombi kosovar nga krau tjetër, gjua kosovare në krau tjetër. Shiko, identiteti kosovar. Kjo vlerë për shembull duhet të dalë me forcë, nëse politika mund të bëjë, se ne historianët sigurisht nuk na takon ta bëjmë, ne do merremi të ndriçojmë ato aspekte të cilat, por nëse politika do të insistojë, ë, do ishte një moment shumë i mirë pikërisht për të trajtuar këtë frym bashkimi të jashtëzakonshme që ekzistonte në atë kohë. Dhe që sot, për fat të keq, e shoh vërtet, e shoh të kompromituar. Një gjë tjetër, se e tha dhe një fatosi, e tha si në përdhëm, çështja e faktorit huaj, Austro-Hungaria. Po egzagjerohet shumë kjo, po dëgjoj shumë, Italia është një produkt, Shqipëria e pavarur e Italisë dhe Austro-Hungarisë. Po si që nga produkti Austro-Hungarisë dhe Italisë, fatosi e njeh shumë mirë, Austrinë. Austria nuk ka qenë për atë zhvillim gjarjesh, për atë temp gjarjesh, ishte për të rujtur status quo dhe në 1910, dhe në 11, gjitha kryengritet kanë shpërthyer pa pëlqimin e Austro-Hungarisë. Kryengritet e 909-ës, 910-ës, 911-ës dhe e përgjithshme e 912-ës. Ato u pajtuan me faktin e kryer, pra që faktori brendshëm që i ushtriu, që të avancojnë. Sepse kur erdhi rasti, ne kemi parë, tani... është po apel i gjatë. Jo, i gjatë është këtë muhabet, po tani edhe të thuash që qenë sponsorët e qenë ashtu, në momentin më të parë dhe Austria, po ishin e mbështetën, sigurisht, duke parë pak a shumë edhe ata që do ishin dhe kundërshtarët në luftën e parë botërore, pasaj sigurisht, po nuk ishte, i dashur ishte faktori brëndshëm, edhe shiko, edhe jo vetëm shpallin e pavarësisë, po dhe rishpëtimin e Shqipërisë në konferencën e Parisit, ti e di shumë mirë se sa projekte u paraqitën për ta ndarë, për ta përçarë, për të hequr kohën gjirokastë. Jo, jo, më lejnë një sekondë. Dëgjoj një minutë. Dëgjoj se ke kohë që është futur një çik nga historia. Dëgjoj fatos. Dhe ajo që e zgjidhi problemin ishte lufta e Vlorës, i dashur, edhe përfundimisht çështja. Po e njëjta gjë, edhe 12 u pregatit nga kryengritjet masive të cilat shptuan, jo Shqip, shptuan gjithë Ballkanin. Kryengritjet ishin... Kjo është një shembull i debateve me vlerë që do jenë gjatë vitit. Që duhet të jenë pjesë e konferencave, do jenë pjesë e emisione televizive, për njohjen e historisë, por detajve mund të sot nuk futemi dot në detaje dhe në... Jo, po flasim që a vlera akit e vitën të rëgjën, se në ka një nuk goja atje, që a qara shumë. Po që faktorin brëndë që më ka faktor primar, primar në përgjën e Shqipërisë, kjo është... Do më falesh një sekundë, atë që në thonë ambasadorët e huaj, të mësojmë qik patriotizme e këtë rastë, në e thonë, zgelli ambasador për në e thërë, më qua dhe një nga vëndet e ftota, mësë fundi, që Amerikane, Italiane, unë dzevë dhe i e tha, ore të jevni në një qikë më patriot, sigurisht e ka për klasën politike, në ratë parë, jo për popullin shqiptarë. Lidhe me patriotizmin, unë mendoj që e përmëndon fillim në këto rukëtim tonë si kombë, ky është momenti më dinjitos edhe njerë, se për banalizoj duke thënë, jo në pozicionin e qeverisotme nuk ka të bëj, është një proces afat gjatë, për momenti më dinjitos si kompë, nëse me parë nuk njëshim, jemi quajtur njerës me bisht, për që themë thonjza, njerës të pavë për ndërtuar shtetë. Sot, Shqipëria ka një tjetër statur, prapë kemi shumë nevoj të njemi, por kemi arritur të kalojmë një rrugë gjatë nga kombe që nuk jemi përfilur për të kryuar shtetë, jemi të sobzuar, nuk jemi përmëndur në konferencat mëdhaja, sot ulemi në një trejez me fuqit më të mëdhajat botës në NATO. Kosova nga një pjesë ishte ula jash kombit, vetëm 5 shtetet e Europës nuk e njojnë Kosovën, dhe pjesë atjetër e një. Pra, jemi në momentin, nëse do flasim për kombë, dhe arritje, ky është momenti më dinjitos. Patriotizmi nuk mund krasohet më me momentin e krijimit shtetit. Ai pa tjetër është një moment kulmor, por i një atyre tjetër emocionesh. Thash, nuk duhet a këthejmë në... Por, qëfar është rruga durës kukës? Qëfar është rruga durës kukës? A është pikërisht kjo unitet komptar? Si arritë unitetet komptar? Nuk arritë më
Rruga Durrës ku zoti ministri qofse është një detyrë çdo qeverie shqiptare, absolutisht nuk kam dëshirë ta hije fare, domethënë kjo. Profesor, nuk kam unë dëshirë ta kthej këtë emision në emision të jetës së përditshme politike, siç e bëjmë për natë në televizionin shqiptare. Por meqense morët krahasimin patriotizmin dhe unitetin kombëtar, nëse ne kishim nevojë për një rilindje kombëtare, shteti te ne u krijua mbas një rilindje kombëtare, poezi, të rilindasve, vizionit të rilindasve. Tani nuk është më ai niveli, nuk janë këto momente që frymzojnë, po janë veprimet konkrete. Dhe kjo është, po diçka. Nëse ne kishim nevojë, nuk kishim vetëm poezi, po kishim edhe një platformë, po kishim Sami Frashë në Shqipëri, çka që çështë do të bëhet një tjetër, me gjithë rilindasme pas kovas me tjerë. Kjo, jo, po sidomos kjo. Absolutisht. Platforma e Zotit Frashëri ka qenë një platformë e cila mund të quhet moderne për kohën. Pa pak të rrug, pak të rrug. Ishte... A mos fiqim ne për një unitet kombëtar në atë që është sot shkëmbimi, lëvizet njërzore dhe shkëmbimi. Nuk do flisim dot. Do ishim geografikisht të ndarë me 7 orë rrugë, 8 orë rrugë, me gjithë pasoj që i kërojnë. Nuk desha të futem, po nuk mund të flasim me të njëtin kur njeriu do të kërojë shtetin e ti. I ve një kapak ndasive të brëndshme dhe kërojnë unitetin. Momentin që i kërojnë shteti, dhe në Kosovë e pam. Momentet e themelimit, momentet e para, nuk ishte dalonim jeta politike në Shqipëri, debatet që shumë më të gjata dhe shumë më të forta, se sa ndërmjet politikanëve në Kosovë. Pse? Se po ndërtonin themelit e shtetit të ri. Gradualisht ka filluar dhe jeta politike të gjallërohet, se kur siguron ato që është synimi, fillojnë dalin pa. Madje ato dhe share tani i marrin kopi peska politikanës shqiptarë. Këto nuk janë darjet për cilat ne duhet të friksohemi, është pjesë e pluralizmit. Çdo kom nuk është homogenizuar, çdo kom ka pasurinë e tij, e cila është e shumë mençme dhe pasuron këtë. Dhe kjo është demokracia që bën të mundur. Kënd vështrimet ndarje veriuk nuk mendoj që kemi treguar maturinë në këtë. Janë paraqitur si platforma zoti ministër. Dakor. Në 97-ën dole si platforma? Atëherë nuk ishin një gjatë treguan që nuk kanë bazë. Nuk kam bas, pra, uniteti kombëtar, nëse më parë ishte me platforma dhe me ngjallje emocionesh, tani është me aksione konkrete. Okay. Ndërmjet dy qeverisë. Publicitet, rikthehemi për pjesën tjetër. Jemi rikthyer për pjesën e dytë të debatit në lidhje me 100 vjetorin e pavarësisë. Do ju propozoj tani një sinkron fare të shkurtër të Edi Ramës, i cili ka shprehur një tezë, një ide, le ta diskutojmë këtu, nëse është interesante ose jo, në lidhje me pavarësinë për ndryshimin me vendim qeverie të fotografisë që duhet marrë në institucionet zyrtare të shtetit shqiptar, duhet marrë presidenti i Republikës, që është në detyrë, apo Ismail Qemali. E ndjekim dhe fillojmë diskutimin. Do të kontribuojmë edhe për kremtimin e 100 vjetorit, me një plan tonin, që da bëjmë publik, aq më tepër pasi shohim se sa qesharake janë idetë hedhura nga qeveria, që të kujtojnë kohën e regjimit totalitar për nga butaforizmi propagandistik e për nga shia bajate e kulturës vjetër komuniste. Si fillim, do i propozoja qysh sot qeverisë që ta ndryshojë VKM-n, që përcakton se fotografia e Presidentit të Republikës do të vendoset në çdo zyrë të lartë të shtetit dhe administratës shtetërore. Për të dhënë fund banalizimit skajshëm që është bërë traditë me këtë normë të respektuar sipas qefit apo sipas konjunkturave politike, me fotografinë e presidentit radhës, dhe për të vendosur një herë mirë dhe përgjithmonë në vend portretit radhës, portretin e themeluesit të shtetit shqiptar Ismail Qemalit. Ka teza të ndryshme. Një ishte kjo, ka për të parë emrin e Ismail Qemali, dhe ka Ismail Bej Vlora, apo e ka Ismail Qemali. Ka teza të ndryshme të hedhura gjatë kësaj kohe, për shembull, nisur nga një diskutim që është bërë në Austri për himnin, ku edhe në himnin tonë thuhej kush është burr nuk friksohet, ndërkohë që gratë ku janë. Këtu dhe atje u bën një diskutim që të futeshin edhe gratë. Dhe diskutimet tjera të kësaj natyre. Okej, kush donde, po, Albert. Unë mendoj që në frymën e 100 vjetorit edhe të ti emisioni nuk do të isha dëshirë
Jo, jo, ishte më shumë për tezat e... Pra, ka shumë gjëra për cilat ne duhet diskutojmë, nuk bijem dakord. Nuk është 100 vjetori momenti që qeveria dhe opozitat edhe këtu të dalim që ne nuk dim ta bëjmë dhe ata kanë programin e tyre. Kanë një program në Misadion në datën 20 janar, në përmjet, në mos gaboj, fali Tan Lame, Tan Lames do ta bëjnë publike. Atëherë, opozita është në drejtën saj që të ketë programin e vetë për 100 vjetorin. Është një forcë kryesore politike, drejton bashki të rëndësishme të vëndit dhe absolutisht ka drejt të ketë vizionin e vetë. Por kjo absolutisht nuk duhet jetë në frymën që ne nuk dim ta festojmë dhe ne do kemi programin tonë, se nuk besoj se kjo është fryma. Dhe me kaq dëshiroj ta mbyll se nuk... Okej, po në lidhje me, para se të kaloj panelit, në lidhje me idenë që fotografia e presidentit zëvendësohet njëherë mirë me Ismail Bej Vlorë? Unë mendoj që Ismail Qemali ka vendin e vetë të nderit në pateonin e figurave të quara. Nuk e di nëse ka vende tjera ku e bëjnë këtë. Kur ke monark është e thjeshtë, sepse është monarku dhe është figurë e unitetit kombëtar që lidhet me institucionin, me historinë. Presidenti i vendit është mbas kushtetutës ai që kryen këtë rol, ai por nuk besoj që është momenti vetë fjala për ndryshu ligjin, a? Po pra, është fjala mendoj që është ky momenti thelpsor i 100 vjetorit, po edhe i respektimit ndaj institucioneve. Okej, Erman, për cilën nga dyja? Për Ismail Qemalin? Po, atë që duket më interesante. S'është një problem, domethënë duke parë mënyrën se si funksionojnë marrëdhëniet politike në Shqipëri, ndoshta do ishte më e rehatshme ajo fotografia e Ismail Qemalit, mund të ishte Ismail Qemali një pjesë ka zgjedhë dhe gjëra të tjera. Në presidencë është Skënderbeu aty nga mbrapa, për shkak se presidenti s'ka çfarë bëj. Se unë mbrëmë çik në përfshatër. Edhe takoj Ismail Qemalin shpesh pa liq fare. Në përklasët e shkollën në përfshatër Ismail Qemali është. Presidentët që ne vinë, Ismail Qemali, Nein Frashëri, Sami Frashëri janë dvarë aty. Pra, jenë edhe ju për Ismail Qemali? Unë them që ka një pjesë ligjore, pra Presidenti Republikës vendoset, dhe pastaj ajo është pjesë e kulturës tonë popullore. Ma dhe fotografia e presidentit është edhe ke sala e mbledhës këshillit ministrave të qeverisë. Jo, është me ligjë, është sikur... Vedëm vetë presidentit se mbanë se mbanë herojnë këntarë. Ato nga i herë respektohen, nga i herë jo. Në gjdo ministri, në gjdo bashki, në gjdo institucion shëtëror, është fotografia presidentit. Sot e pash fotografi në zyrën tue. Po shkudo, pra nuk është... Në një zyrë më duket mungoj për shumë kohë. Në dy zyrë. Në dy zyrë. Në bënë akoma në dy zyrë. Unë mendoj që... Te kryem ministri e kam parë. Absolutisht është kudo dhe mos e kthejmë të mos ta marri nga debati se kemi gjëra. Jo, ka qenë. Kemi gjëra shumë interesante për për nuk e di nëse sot apo jo në unë mendoj që opozita duhet bëhet pjesë e këtyre kremtimeve, të kontribuojë kudo dhe është institucione kryesore, aq më tepër që bashkitë e Vlorës, e Durrësit dhe të gjitha tjerat kanë një rol të rëndësishëm të ofesime, nuk është vetëm qeveria. Çdo qytet i Shqipërisë ka një histori të gjatë, ka figura të rëndësishme që ka dhënë kombit, duhet të kujtojnë këto figura, kontributin që kanë dhënë 100 vjet në historinë, se një komb është historia e qyteteve kryesore, figurave që pra mendoj që dekarata Rama integrale nuk ka pse nuk është kjo frymë, nuk ka pse merr konotacione politike, do të thosha për të kundërvën një ceremoniali shtetëror ose një protokolli shtetëror. Është e thjesht që edhe forca më e madhe opozitare, Partia Socialiste, me njësitë e saj vendore, më thonë, do kontribuojë edhe ajo në atmosferë, në frymën e përgjithshme të kësaj. Ashtu do të jetë pjesë e sigurisht e bashkangjirëve, bashkangjirëve. Do të jetë që do të jetë pjesë e protokollit. Da bëjmë edhe këtë festë, da bëjmë dy koka. Jo, absolutisht. Këto janë praktika të dështuara dhe të tekaluara. Da bëjmë kështu. Të mos keq kuptohemi se nuk ka dy shtete. Ka një shtet dhe ka një protokoll shtetëror dhe një ceremonial shtetëror. Dhe nuk diskutohet, domthonë, që ceremoniali shtetëror dhe protokolli shtetëror. Rama se jeni ke këshilli i turpë. Rama nuk ka nevojë të shillohet për këtë rast, se i di se ka qenë ministri i kulturës dhe i di mirë atë punë. Po bëhet fjala që edhe Partia Socialiste me organizimet e saj të marrë pjesë për të rritur tonusin ose dinamikën e këtij kremtimi të madh. Nësa për sa i përket kësaj fotografisë presidentit në zyrat e shtetit, kjo është e përcaktuar me ligj shtetëror dhe ka protokoll. Por ka një gjë, të lutem. Ka pasur një eksperiencë, thonë, edhe negative, do thosh, edhe me presidentin e kaluar, thonë, që jo në të gjitha zyrat e shtetit, jo në kudo, thonë, ishin fotografitë e presidentit, qoftë Mejdanit, qoftë Mojsiut, ndoshta tani edhe në vend e vend edhe të zotit Topi. Dhe kjo nuk është gjë e mirë.
fotografia e presidentit të Republikës duhet të jetë, do të jetë pjesë, pjesë e dekorit ose pjesë e substancës të gjitha institucioneve. Okej. Okay. Zonja Nika, nuk duhet bëhet përshtim. Dakor. Zonja Nika, ka vënë për të ndryshuar diçka me që është 100 vjetori pra? Morëm shkas nga çështja e fotografisë që tha Zoti Rama. Ka gjëra të tjera për të ndryshuar? Mua duhet të them dhe unë dy fjalë që më duket shumë e pavend të thuash që do të kremtoj edhe unë dhe kremto dhe vazhdo të fjalia sepse dikush tjetër nuk e bën mirë. Jo, rasti për të kremtuar dhe për ta përkujtuar e kanë të gjithë, as kush nuk është ndaluar ta bëj. Nuk është normale. Jam dakord me atë që thotë profesor Luani që ka një protokoll shteti dhe kjo do të bëhet, si çdo shtet dhe çdo vend i qytetëruar. Ne nuk mund të bëjmë kështu, gjithse cili në qenien e vet. Ndërsa po të nisëshim te kjo tjetra, Ismail Qemali, Vlorën, Ismail Qemal Vlorën, nuk ka shqiptar që nuk e njeh dhe nuk e nderon. Por nëse do të vinim fotografinë e ti Ismail Qemali, do t'i vinim dhe babai shqiptar, Ataturku, se dhe ai është Mustafa Kemal, Qemali, edhe Ismail Qemali, më duket se nuk është shumë e vënd, sepse mund shkonim dhe të Gjergj Kastrioti, heroi ynë kombëtar. Figura e presidentit. E pra dhe jemi, jo, nuk shkon. Se dhe Ismail Qemali është diskutueshëm për këtë historinë. Kështu që unë do të gjykoj që fotografia, portreti i presidentit të Republikës, kreu të shtetit, duhet të jetë në të gjitha zyrat e shtetit shqiptar, nuk do t'i detyrojmë si që është në Republikën Turke, që është dhe tek dyqani më i vogël të Bakalli, që është fotografia Ataturkut, Mustafa Qemal Ataturkut apo Gaziut, në zyrat e shtetit duhet t'jetë portreti i presidentit, pavarësisht kush është, e do apo nuk e do, e për qenë asë qenë, kjo nuk ka asë një rëndësi, është një detyrim ligjor dhe ligjin duhet ta respektojmë të gjithë, maliqin ndoshta na e ka qefi ta bëjmë, por jo, nuk duhet ta bëjmë, sepse nuk është normale. Ka diskutime që kanë ngjallur debate sidomos në media, por edhe në bloge të ndryshme, në lidhje me rishkrimin e historisë, në lidhje me do të kemi një monument tjetër në Tiranë, se si do të jetë ai, a do zëmësoj ai monumentin e pavarësisë në Vlorë? Jo, nuk do të zëmësoj. Sigurisht, pra se ka keq kuptime, po këtu e gjej unë edhe ndërhyrjen e Zotit Trama, unë e gjej, nuk e gjej, e quaj pozitive. Që në këtë moment të ketë edhe një opozit, apo jo, edhe një vigilencë ndaj aksioneve që ndjek qeveria për në rastin e këtij përvjetori, mua më duket gjë pozitive, sepse jo çdo gjë të kaluara në është bërë mirë. Por shenjat janë, si thuash, edhe për të edhe për të dhënë drejtim disa gjërave, apo jo. Për shembull, janë po të themi kryeministri Berisha nuk është jo një herë, dy herë ka dalë me vlerësime, qoftë edhe të figurave politike dhe ngjarjeve politike, të cilat nuk kolimojnë me realitetin, paktën me atë që dimë ne historianët. Dhe në këtë aspekt them, ka plot, mos harojmë atë që një përmbysje që i bëri sensit të historisë në vlerësimin e ngjarjeve të viteve 20, apo jo, kur kaloi në radhën e bashkëpozuke disa emra që ne i njihnim për ndryshe, me Fanole, Kudiun, me Bajram Cur, edhe kaloi në krahun tjetër, si thuash, që figurën e Mbretit Zok, i cili sigurisht në atë kohë, për cilën bëhet fjalë, kishte plot hije të tia. Ose vlerësimi, po të them edhe lidhjen e Prizrenit. Ka një tentativë, do më thënë, për të reduktuar rolin e Abdyl Frashrit, në vënd që të egzaltohet, edhe në frymën e asaj që thashë, që të një sensi të bashkimit, të unitetit të shqiptarëve, dhe realisht ashtu ka ndodhur. Abdyl Frashëri ka qenë në lidhjen e Prizrenit dhe ka dhënë si thua linjë ideolog organizator, nuk mund ta mohosh. Në këtë aspekt them vigjilenca nuk ka asgjë të keqe. Dhe unë nuk e di për shembull, duke parë edhe atë në mbledhjen që bëri Këshilli ndërministror për këtë ngjarje, domethënë ka dhe njerëz të cilët nuk kanë të bëjnë me këtë ngjarje dhe nuk di sa është pyetur, sa është involvuar Kristof Frashëri në këtë histori, apo historian të njohur tanët, ose historian të tjerë të cilët janë marrë, kanë prodhuar, kanë libra për periudhën e pavarësisë. Përsa i përket pasaj, çështje së fotografisë, apo të presidentit. Tani, ka dhe vënde, Turqit bajnë
Kemal Ataturkun, apo jo? Mase ndoshta nuk është një shembull që ne duhet ta ndjekim dhe edhe unë gjykoj që presidenti i radhës sigurisht duhet të jetë në zyrë, sepse është një respekt ndaj institucionit, ndaj shtetit. Shtetit që ke, me cilin ti jeton, me cilin ke raport. Dhe sa e rubrik presidenciale. Me gjitha të dhe këtu e shof diçka pozitive, se është e pa falshme, duke parë dhe përvojnë, jashtë, që Ismail Kemali, do më thënë, të jetë, të ketë një bus në Vlorë, të ketë një shkollë në Tiranë me emrin e ti, dhe këtu mbaron historia. Krijuesin e Italisë, të bashkuar, po them, Viktor Emanuelin, apo jam, Kavurin, jam të sish dhe apo Garibaldin, apo Macinin e ke kudojnë, në Gjenova, në Firenze kudojnë. Ju në sheshet kryesore, në një sheshet, njëri në sheshet tjetë. Zotë Peza, dy gjëra. Rrugën kryesore, Viktor Emanuelin. Sigurisht, po sigurisht. Zotë Peza, dy gjëra, lidhe me monumentin, është thënë qartë, por është mirë... Ka një lojë që ndoshtë edhe media e pa informuar ose... Jo, është thënë qartë, por dëshirojnë ta përdorin, mendoj, nuk duhet bëhet politik me 100 vjetorin, ka shumë gjëra për cilat ne nuk bijem dakord dhe mund bëhet politik, nga taksat ekonomia... Zbër pra fjallë për monument tjetër, por nuk bëhet fjallë për monumentin e pavarësis, a i është në Vlorë, bëhet fjallë për monumentin e 100 vjet pavarësi, 100 vjet shtetë shqiptar, 100 vjet pavarësi. Pra, ne festojnë... Ne festojnë 100 vjetorin e pavarësis... Do dalë e një aktuale... Ne festojnë 100 vjetorin e pavarësis dhe është monument për këtë ditëlindje të 100. Dhe nuk është monument i pavarësis në Vlorë. Kjo është lidhje me rishikimin e historisë. Historia për herë duhet të rishikohet. Dhe aqë më tepër për kombet të cilat kanë kaluar një periudhë të madhe, të zërisë të yre në munges lirie. Aldo, po jo me urdhër nga lartë. Po jo, jo, nuk është. Të gjithë politizimi, kujdes, kujdes, kujdes. Sa dëmtoni historiografinë atë ndërhyrjet, profesor, zoti ministrës, mund të ameni e mëndë se ne ndjenjë. Ta përfundoj. Se qa presioni kryohet. Jo, që shumë gjëra duhen parë nga historia, profesor, duhen parë. Jo, për të gjithë shtresat të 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 t Ky televizion, Vizion Plus edhe tjerët, mund të prodhojnë dokumentar për atë ngjarje, do ketë intervista pa fund, konferenca, dhe të gjithë janë të lirë të shprehin opinionin e tyre. Një historian i njohur thotë, nuk ka histori nëse nuk ka të paktën dy versione për të njëjtën ngjarje. Sepse është e pa mundur të zhdukim subjektivizmin, dhe të paktën do mbesim, mund të ketë më shumë se dy këndë vështimi për një ngjarje. Por, ne kemi kaluar një pjesë gjysmën e historisë së këtij kombi, jo në liri, dhe ka dhe një diferencë. Sistemet autoritare ka munges lirie, por nuk ka ideologi. Dhe nuk i futet historisë. Zogu nuk ishim të demokracisë gjatë kohës regjimit Zogut, por nuk ishte totalitar, isha autoritar. Dhe nuk ka nevoj të transformoj historinë e kombit, por arsyen e jetesës vetë. Totalitare, ideologia, transformon gjithë shka, futet në çdo qelizë, edhe i lirët t'i kthen në shërbim të egzistencës të ati momenti. Ky është transformimi historisë, kemi kaluar në diktaturë, atëherë si ka mundësi do vazhdojmë me të njëjtën histori të kohës diktaturës, jo ka nevojë për rishikim. Ka nevojë për rishikim sepse bën çdo komp duke parë arkivat, arkivat e Stambollit, e Vatikanit, Vjenës, do bëjmë botime, mbas 100 vjetësh po bëjmë botimet të arkivave të Vjenës. Atëherë ka materiale të reja që zbulohen dhe pasurojnë, edhe këto e pasurojnë historisht. Këtë detyrë historianit, s'ka nevojë të atëherë, momentin që ne nxjerrim dokumentat të reja, a është ky një rishikim i historisë, nëse ato e pasurojnë? Po, ti më thua dhe shifë kështu, shifë kështu fanoni dhe shifë kështu zogun tani atë se pres nga juve, unë më fal tani. S'ka nevojë të thonë ju që. Po kjo ka ndodhur, pra ne po themi këtë që ka ndodhur, mos ta përfundojmë. Po, ne po themi çka historisë është një proces. Çfarë meraku ka? Rishikimi i historisë është një proces i natyrshëm, i vazhdueshëm në çdo vend të botës, sepse dalin dokumenta, thellohen dhe është i proces normal. Po nuk janë politikanët ata. Nuk janë politikanët ata dokumentat që politikanët nuk i ndërhyjnë as profesor Xhufit. Po i ndërhyjnë që çkemë. Si ndërhyjnë? Nuk i ndërhyjnë në natyrë. E dyta. Kjo mënyrë të thënë. Tash ne nuk kemi Anglia. Ne nuk kemi Amerika që kemi qindra vjet liri pas nesh, liri reale akademike dhe me gjithë dimensionet e saj. Ne kemi dalë nga diktatura. 20 vjet janë shumë pak, duke pasur parasysh edhe hallet e problemet e të 20 viteve, nuk ka qenë historia vëmendja kryesore. Historianët ishin ata që dolën nga ajo shkollë,
të brumosur, kthimi nuk bëhet dot kollaj. Njeriu nuk do të rrëzoj këtë. Njeriu nuk do të rrëzoj veprën që ka shkruar vet, në mungesë lirie se ka bërë vet, prap, është botuesi një libri. Pra, në liri kemi burime të reja, në liri nuk kemi dhe ne kemi nevojë të arsyejmë historinë tonë. Unë nuk dua ta kthej në një debat për ngjarje të transformatës. Dorsta është më mirë ta lëm zotë ministër se nuk por flasim për parimin, me kujdesin të mos politizojmë. Po flasim për parimin, nuk po flasim për detaj. Kryeministri tha që duhet të ketë një monument, një statuë të Ismail Qemalit në Tiranë. Dhe a përkon kjo dhe me atë që tha profesor Xhufi? Po në fillim tha një monument i pavarësisë, kjo është ngjallë e shqetësimit, kupton? Pse mos ta thonë 100 vjetorin, e tha qartë. Për 100 vjetorin, jo, i pavarësisë është në vlorë për 100 vjetorin, në këtë për vjetor jubilar, bëhet një monument për të ngjarjet. Dhe po hy pak te ne kemi parë periudhën e Zogut me syzet dhe këndvështrimin e periudhës të regjimit komunist. A ka nevojë që të rishikohet dhe riblesohet këtë periudhë? Po ka nevojë. Po tjetër. Ju s'keni pse lodhen ju me këtë fund. Lërën e plumbit. Po pra patjetër. Patjetër, por ne nuk mund të mohojmë që ka pas edhe një inerci historike, e cila ja të marr një shembull tjetër. Marrim Gjergjfishtin. Marrim figura të tjera të njohura të cilëve ju mohuat. Zotë ministër, ju keni hallë të tjera më të mëdha. Ato po më lejo të them dy fjalë. Lejo. Kjo është. Marr Gjergjfishtin. Cilit jo vetëm ju mohua vepra, por dhe eshtrat, edhe varit, deri këtu shkoi për të zhdukur një figurë kolos të këtij kombi. Tani, emri Fishës është i njohur, pa është i njohur vepra e Fishës, jo. Të gjithë e njohin Fishën. Nga veriu në jug e njohin kush është Fishta. Nuk është më i panjohur, por anjet vepra e tij, ne do të bëjmë njohur veprën e tij. Dhe pse është kjo inerci? Pse vazhdon kjo inerci edhe në tekstet shkollore? Sepse nuk u shkollaj të ndryshohet. Sepse ato njerëz që janë brumosur në mënyrë, dashur, kemi 20 vjet. Ka nevojë, të lutem shiko. Por nuk ka shumë 20 vjet, profesor. 20 vjet që nuk i bën dot një banesë. Profesor, mos kam bërë një botim. Kemi shkatruar edhe shtëpinë e tij dhe kam parë këto ditë në televizion e mjerueshme. Nuk kemi shkatruar. Jo, shiko, kemi 20 vjet që nuk e bën. Bëjeni me këtë rast. U lutem dëgjoni këto. Dëm diskurin që do bëjmë. Pra ka nevojë. I dashur, të shikoni edhe këtë detaj sepse nuk është shqetësimi pse kryeministri e ngrek të nevojë, sepse kryeministri nuk është dialogu me midis jush tani. U lutem. Ky është shqetësimi i madh. Është edhe për mua, edhe për ty, edhe për gjithë. Atë 10 sekonda. Ju e thatë me të drejtë që Fishta ka 50 vjet që nuk u njoh, u mohua. Madje edhe eshta nuk e ka. Po të paktën këto 20 vjet të kishin bërë ose nëse u bën, u lutem programoni ti bëni një shtëpi të vogël muze. Po kemi programuar një pjesë. Po bëni sepse e meriton. E meriton një figurë e madhe, një figurë e ndritur. Po i botojmë veprën, po shpërndajmë veprën. Bëjnë edhe shtëpi, bëjnë një shtëpi të vogël aty ku vënë njerëz aty dhe ta gjejnë Fishtën. E rënuar atë. Jo, është tjetër histori. Okej, është projekti tuaj aq mirë. Na i thonë që ka projekt për ta përfunduar. Nuk do të shkruaj historinë e Shqipërisë kryeministrit, nuk do të shkruaj ministri kulturës, do të shkruajnë pedagog, student, shqiptar dhe tuaj në temat e tyre doktoraturës, në karrierën e tyre profesionale, por që ka nevojë që ne të rishikojmë jo në një proces gradual siç e bën çdo komb natyrshëm, duke gjetur dokumenta të reja, duke parë në këndvështrim më të ftohtë, por ne kemi nevojë për shkak të një periudhe të gjatë që transformuam historinë, jo të afërm, por edhe të largët, për një synim ideologjik, ne kemi nevojë të rishikojmë historinë tonë. Ka një inerci, nuk po ndodh me atë frym që duhet ndodhi. Figura shumë të njohura vazhdojnë mbeten pa njohura. Pse atëre ka nevojë të rishikohet. Kryeministri thot vetëm këtë fjali. Po e thot zot ministri, po sot thot kështu. Nesër thot ndryshe. Ndryshe e shprehu për Fanolin, ndryshe e shpreh tani. Për luftën nacional zhrimtare e shprehu ndryshe para ca vjetësh. Unë e dëgjova së fundi dhe më pëlqeu me thënë drejtën. Tha lufta nacional zhrimtare është nuk pa kryeministri që i vendos vullën ngjarjeve dhe tani unë kuptoj ai ka dialektikën e tij brenda vetes, po s'ka nevojë që ti shpreh ai. Ne ta absolutisht është në lirinë dhe drejtën, por jo si kryeministri tani historia shkencë. Për shprehur një shqetësim. Kryeministri shpreh një shqetësim. Jo, por ai shpreh një opinion ti. Lufta thot nacional zhrimtare është një opinion, nuk preke. I cili është një shqetësim, mirë. Marr një element tjetër. Marr një element tjetër. Profesor, do të flasim po me një sekondë, edhe një element tjetër. Çfarë kemi sot ne
në shumicën e gazetave shqiptare. Kemi histori të rozë të kohës komunizmit. Pse nuk janë gazetat me të përndjekurit, me ato që ju muhua vepra, që ju shkatrua jetë? Ka nevoj ne atyre, ka nevoj ne. Gazeta 55, gazeta RD, gazeta... Për shumë pak krasi me përmasat dhe me tirajën e gazetave të tjera. Për shumë pak, për shumë pak. Pra, ne kemi realisht nevoj të rishikojmë historinë. Ok, pra, se të gjithë bjem dakord që historia duhet ripar. Çfarë ka bërë atyre? Kemi kundër. Çfarë ka bërë kryeministri nëse ka shprehur këtë shqetësim? Jo, ka bërë shumë mirë. Gazetat me histori rozë nuk janë, se janë me krimet, me sa diun, që shkoj pikërisht aty të thoni ju. Merret me jetën dhe me veprimtarinë e historisë të rregjit. Do të thonë, do me jemi duke rënë dakord pak a shumë parim se çfarë do të ndodhi, i vetmi dallim është që Aldo po thotë që nuk ka pas ndërhyrje të politikës të rishkrimit historisë. E para gjë që do të thënë është absolutisht e qartë që të fundit që duhet përzihen me politikën janë politikanët, me historinë e politikanëve. Nuk e kemi bërë, nëse krijon një dialog. Nëse do të them saktësisht, ti ke pasur kryeministin dhe presidentin e këtij shteti, këta që janë sot, të cilët kanë marrë dhe kanë sulmuar një autor, një historian të caktuar libri. Dhe ky është shprehje e qartë e opinionit të qendrimit. Ky libër nuk vlen. Ky vizion, kur thonë një libër dhe ky autor, kjo do të thotë që ky vizion i historisë nuk vlen. Nuk e përcakton asnjë ministër, asnjë kryeminist vlerën e një libri e përcakton. Po mi po për ju duhet një periudhë historike. Do ta them edhe datën në cilën mbledhi qeveria dhe në cilën konferencë kanë bërë. Po ta them për të dy, se kam fare problem. Ti gjej atë dhe ti tregoj. Nuk mendoj që ky është problemi i një debati intelektual për nevojën për ndryshuar historinë. Jo, jo, po çfarë do të thotë? Shqetësimi për të shikuar historinë e Shqipërisë është real dhe ne vazhdojmë me një inerci që na vazhdon nga ajo kohë. Po vetëm atë po them edhe unë që s'duhet bërë, se për këtë jemi dakord. Vetëm dallimi është e di për që nuk është bërë. Unë po them që është bërë. Historia është inercia e saj kohe. Unë them, historia është shkencë. Dhe shkenca bëhet në universitet. Mm. Pikërisht. Me profesorët, me autonominë e tyre. Me autonominë vet, magjistër, doktor, ku diun. Nuk i ka penguar kush? Ja, mbaj hap. Ai ka penguar. Jo, si ka penguar kush? Po fjala që dikush historia është ashtu siç është, mund të interpretohet për çfarë. Është profesion. Zoti Baxhaku, pyetja është, një kohë nuk dikon historia. Po absolutisht nuk kërkon ministri, kryeministri, ministri që të shkruajë një histori. Po pse? Pse sepse historia është një dëshironi e vazhdojmë që besojë historianët. Ky është banalizim dhe ne vila besoj që bie dakord me mua. Historia është gjykor, interpretohet. Historia është objektive. Në vetë vetë saj se kanë ngjarë data personazhe. Interpretimi do ta bëjmë të ndërit. Okej. Nëse unë jo nuk u dëgjua, është pavështirë ndëri. Unë mendoj që duhet nisemi nga disa aksioma të cilat janë të vërteta dhe s'ka nevojë për do thoshë për tjera interpretime. Historia është ajo që është. Është me fakte, është me data, është me ngjarje e tjera. Edhe kjo është ashtu interpretimi i saj bëhet ulë dakord për historinë. Sekond. Interpretimi që bëhet historisë pastaj është në shumicën e rasteve, siç e kemi bërë dhe ne, është subjektiv. Duhet largohemi dhe aq më tepër edhe i politizuar. Dhe jo më keq pastaj edhe i ideologjizuar në periudha të caktuara. Është momenti, e tham, është momenti që historia të paraqitet ashtu siç është. T'ja heqim ato shtresa edhe mbulesat të cilat i ka të tepërta dhe e kanë mushamalizuar, nuk shikojnë dot historianët të vërtetën, nuk kalojnë edhe studiusit aty ku duhet, mu thonë edhe ne të tjerët pastaj. Dhe kjo ka rëndësi. Dhe rreziku është, ne për këtë po themi, rreziku që me këto festime dhe me këto përvjetor, u lutem shumë të hiqet dorë, të hiqet edhe optika për të parë gjërat në mënyrë politike dhe për dhënë direktiva se si duhet shikohet historia. Historinë bëjnë historianët, ata kanë formimin e tyre, kanë gjykimin e tyre, variante ka sa duash, më thonë, por objektiviteti historisë ky s'duhet atakuar. Profesoresh? Shiko, unë gjykoj që një kërkesë për rishikimin e historisë, ndoshta gjithë qytetarët e kanë. Normal, edhe unë aty nuk dëgjoj plot. Pozicioni im edhe puna ime në një institucion të tillë prej vitesh dëgjoj të gjithë. Më thonë, pavarësisht është kryeministër apo është një qytetar i thjeshtë, e kanë këtë lloj. Pse vjen kjo? Sepse neve të paktën nga lidhja e Prizrenit e këtej, nuk flas periudhën më përpara, e cila nuk ka pasur shumë probleme, për shkak se që këtej fillon ndërhyrja e politikës dhe ideologjisë më vonë në tekstet e historisë. Sepse tentuan ta përshtasin atë që tentuan ta përshtasin edhe këto lloj ngjarjesh tentuan të bënin sikur po përgatisin ardhmën e komunizmit. Dhe dikush ishte ëngjëlli.
në jetën e një personazhi, një personalitetit historisë, ka dhe dritë, ka dhe hije, është dhe bardhë dhe. Po shkuan deri atje sa dhe me gjenën e quhen shkrimtar të realizmit social para Renzi. Madje afronin afronin e para Renzi i parë i realizmit socialist kishte shumë. Po kishte lidhje me realizmin kritik e tenis socialist. Kjo është për këtë që të rishikohen dhe është vërtet ajo që është shumë subjektive. Çfarë lezon në Pullumbi, ta lexoj dhe unë dy sy, dy mendje dhe mund shkruajnë dhe gjëra të ndryshme, po të paktën sot kemi lirinë që mundemi ta këshillojmë një dokument. Deri dje nuk e kemi patur, të themi të vërtetën. Kemi lirinë edhe mund të botojmë dhe libra pa pasur vulën e Institutit Historisë, mund ta bëj dhe vetë si individ, ka plot që botojnë, vlejnë, zvlejnë, por nxjerrin. Ajo që mua nuk më vjen mirë si qytetare, jo si profesioniste, që nuk dëgjova asnjë nga ata që kishin të drejtë të shkruanin, unë nuk e kam patur të drejtën. Dhe e them hapur, për para 90-s të merë, të fitoja asë një titull shkencor dhe asë të bëja punë. Shkencore duhet punoja aty ku isha. Të tjere kishin, se historia ishte më delikatja. Gjua jo dhe ajë shumë, edhe këto disiplinat. Po që ditë? Nuk e kam patur, dhe shi nuk është, unë po e them thjesht. Dua të di, asnjëri... Jo, se ne në institut kemi pas edhe bashkëpunëtor të jashtë, jo, kemi imbronin, ne nuk e kemi pas. Nga fshati, nga plotët. Por, kishte kornizat të tjera. Ke pas në i problem? E kam pasur, dhe sa duket. Por, problemi tjetër është që mua do të vine si qytetare, mirë që nëse unë kam bërë një liber për para 90-s, ku nuk kam lënë gjë që s'kam thënë për mbretin, sepse a shumë a kërkon të koha, kjo është e vërtet, dhe një inxinjeri i kërkohej që vinë që i punon kësu se shoku e në verë ka thënë kësu. Dakor, tjeni me mua. I thama të ashtu. Po të paktën të thoshte, kërkojnë djesë publiku dhe unë do i vjem nga e para, nuk e ka bërë asnjë, dhe kjo është qytetari për mua. Kjo parë të ndërgjegjë... Mirë po duke bërë këtë shtresëzim... Nuk ka nevojtë kërkojnë djesë, të bërë një vepër tre. Jo, jo, ka të tre. Bërë një vepër tre. Jo, dikush e ka kërkuar dhe ndjesën... Ajo pjesa e shtresëzimi... Jo, një lojtë shtresëzimi. Por unë janë dakord me fatonë. Qo se ka i... Jo, dakord pra janë është personale. Unë janë dakord me ty që djemë dhe vajzat të ri që kanë dëshirë, nuk e merë një do të me mëndë sa sa shumë ka. Sa gjakëtot janë. Shiko, dhe janë shumë gjakëtot, i ka një loj formimi tjetër. Ne duhet pranojmë që kemi një loj problemi, sepse në fundit atë shkollë bëmë. Me mangësit e dhe me... Ju të dy që ju kemi përbalë, keni marë një formim tjetër, sepse keni pasur një mundësi tjetër. Sot ka, unë ju betojmë, nuk mund të ameni dhe nga Japonia largët vinë. Janë student me janë shqiptar që studion jashtë dhe vinë me tema. Është një vajzë që mori fondin e ekselencës para pak ditësh, e di çfarë teme kishte marrë? Gruaja në periudhën e komunizmit si emancipimi, si fati gruas. Studion në Vjenë për histori. Dhe më thënë, ka gjërë, më thënë, të rinjë që duan të bëjnë, dhe unë e gjykoj që... Të tete ka bërë dhe dikush një institut e një? E ka bërë, por ajo ka një formë tjetër. E ka bërë me fjalimin e Emrogjës në matë në 67-ën. Su që unë jo ishte gjatë nuk vetëm që kam bedurë. Su që unë e gjykoj që kërkesa për të në shqipuar, jo të gjykoj periudan, të kuptohemi, por për periudat saktuara ne kemi nevoj t'i vëmë. Ti e di shumë mirë që, por dhe kjo të bëhet të një, e ku përse... Shiko, nuk bëhet... Unë kam qëndër ata që qënë atë kodë, periude zogu duhej shkruar si qishtë. Edhe më përpara. Por ca gjera ti s'mund të më thua është i mua të një që, zogu, si që shtënë dhe në nivele të larta politike, në del demokratin me i madhi gjithë Balkanit, bine në atë kodë, dhe këta të tjera të ishin puqista e ku di unë këta të tjera, dhe demokratët. Ishin puqista. Nise, dhe tura... Që zonë kërë në sotë, po që zonë kërë në sotë, po që zonë kërë në sotë, në atë kodë, dhe dojtemi dhe këtë kodë. Që zogu është këfarë, që zogu shiti, shiti Shënaomi, është në këtë do thuhet këto. Profesor, në mështë të imin dohet këtë të bërë dhe këto, të shduke në këtë, aty jemi, që të shëgjoj? Jo, nuk është... Po kjo pëndohet? Po kjo pëndohet? Profesor, profesor, jemi akoma në erësirën e njojës të një historie që nuk ka shtënë. Zotë i ministrë, jo... është kruar, është bërë. Po kemi nevoj të atë rishikojmë. Pa tjetër, pa tjetër. Atere, kur kemi nevoj të rishikojmë, shdo zë që shkonë drejt, hedhës drejt, vi periuda që nuk është pozitiv. Pa tjetër, po kjo është moralizim, ne historian të quaj moralizim të kotë këtë, që të më kujtosh mua. Po pra, nuk duhet të rishkruar, shkruar, shkruar, nuk duhet të rishkruar, nuk duhet të rishkruar, nuk duhet të rishkruar,
Po që ka dhe në tekste të tjera, s'është thjesht për ndodhje financoheni më tepër që të ndodhi. Jo, ne jemi në shoqëri të lirë ku ka universitete private, ku ju keni themeluar po punoni. Kjo është shoqëri e lirë dhe në shoqëri të lirë do në lëvizje, patjetër nuk është vetëm. Okej. Po patjetër mund të. Publicitet drejtohen për minutat e fundit për konkluzion. Interneti më i shpejt, zgjidhja është AMC 3G. Mirë se vini në rrjetin më të shpejt 3G. E shohim botën si ti. Plot shpejtësi. Po tani. Pak të shefi nuk më bytë do të në por. Dhe nuk blokoam në trafik. Gruaja ime nuk do në vrikoset me mua. Në fakt u bë shumë kohë që nuk kam qenë në pushime. KitKat, 4 hapa larë kënajsis. Bëj një pushim, shio një KitKat. O, oh, jo, turist. Jemi në kujer, në minutë dhe fundit. Do debatit në lidhje me 100 vjetorin, kjo është emisioni i parë në fakt në gjithë mediat, nga emisionet e theluara që u morën me këtë çështje rreth 2 orë pothuajse, po bëhen, por ju premtojmë sigurisht që gjatë vitit do kemi emisione të tjera dhe më të specializuara dhe më specifike për të hyrë në tematika të veçanta, më së shumti i kemi marrë herë gjitha luleve sonte, domethënë, dhe do bëjmë konkluzionet Erman, diçka për të mbyllur gjithë diskutimin që bëm për të vënë një kapak. Mund vjen në mend diçka që më lidh me fillim, atë që thash, Nietzsche thot diçka interesante raport me të shkuarën. Do më qenë se prapë jemi në atmosferën e të shkuarës, ke 100 vjetori diçka që ka ndodhur në të shkuarën. Thotë që popujt që të ecin përpara duhet të jenë pak harraq, duhet të përdorin harresën. Mos ngelen në një farë mënyrë robër të së shkuarës së tyre, pengje, dhe sidomos të adhurimit të së shkuarës, ose vetëm adhurimit në një farë mënyrë. Dhe mendoj që kjo është aftësi që e kanë disa njerëz dhe që e kanë disa popuj, nuk e kanë të gjithë. Disa mund të abuzojnë me mënyrën mbi vlerësuese me cilën e shohim veten ose me një lloj harrese të një natyre tjetër, harrese të problemeve, harreseve të atyre aspekteve problematike. Kështu që unë prapë do të kisha prirën që njësojse në fillim se këtë pjesën tjetër nuk ja qaj hallin, njerëzit nuk e kanë merakun, e di shumë mirë që do festohet, do bëhet gjithçka që është e mundur për shkojnë me bukë me vete. Do bëhet gjithçka që është e mundur për ta kthyer këtë mundësisht edhe në një fest komerciale, jo nga institucionet, nga si konkrete, po. I shërben edhe vendeve të tjera si fest komerciale për ta turist, për ta. Por ajo që më duhet më rëndësishme që të bëhet, meqense këto gjëra të tjera do të bëhen, unë do të kisha dëshirë që të bëhet edhe kjo. Pikërisht. Okej, pra mos harrojmë gjërat e mira dhe të harrojmë një gjë të keqe. Që ne bëjmë një lloj analize në fund dhe shohim se çfarë do ku jemi me ato që do të donim bëni. Okej, Baxhaku. Gëzuar që vjetorin. Gëzuar dhe ta bëjmë sa më madhështor sepse nuk është se e meritojmë ne. E meritojnë prindrit tan, babullarët tan, brezat për ardhmën tan. Kështu që në këtë aspekt mos mbase jemi keq kuptuar. Vetëm se duke festu njëkohësisht edhe të reflektojmë. Pikërisht duke kujtuar ata që si janë më, ata që ata kanë ndërru, dikush është vrarë, dikush është vrarë, dikush ka bërë burg, dikush... Le të jetë kjo një lloj, kjo lloj feste, një lloj vetë qetësie për të rregulluar vetë brenda vetes. Re, faleminderit Baxhaku, zonja Nika. Dhe që më të vazhdoj të Ermali, se tha për Nietzsche, në do them që thot populli. Perëndia ka dhën kujtesën, ka dhën dhe harresën. Kështu që dhe neve duhet jemi harraq dhe ka shumë të drejt, por dhe duhet të kujtojmë
Dhe ta vazhdoj prapë te Fatosi, ne duhet të gëzojmë. Në fund të fundit është një datë e shënuar dhe nga ato gabime, duke njohur historinë, gjithë që kemi kaluar, të shikojmë ku e kemi atë të keqen tonë. Do të thënë, edhe në këtë drejtim duhet të kujtojmë. Duhet të kujtojmë dhe të përulemi me shumë dashuri për atë që bën. Gjyshri tanë, se babalarët i kemi qik më vonë. E që miku joni për bashkët që nga drejtorët herë pasere me emra, kështu, o Fredi të ngërë të nga, e ketë keqen nga brënda. Brënda, e mirë, janë shprejë. Ose kemi nga brënda, nga pak. Le të keqen, të parë tanë. Por, gjithësësi, kujtesa dhe aresa shkojnë kështu paralel, edhe duhet edhe të kujtojmë. Të harrojmë dhe të kujtojmë një kosisht. Por edhe të kemi dhe sebebë dhe të festojmë. Normal, normal. Për gjitha është mirë. Oke, ta bëjmë si ka qenë një reklamë. Më thoshte një mikesha jemi bulgare, shqiptarët janë si reklamat. Jemi të qefit, qefit. Që dhe të festojmë i qikë. Oke. Tani, të them të drejten, unë e di që shqiptarët e kanë qef historinë. Tënë edhe Balkani ka shumë histori, edhe mirë bënë. Dhe historia është pjesë e identitetit të kombit, të popit, edhe i e njëriut vetë. Gjithë do të njohen historinë. Dhe kjo është një rast shumë i mirë, të paktën për brezat e ri, që të njohen historinë e vërtet e këtyre 100 vjetëve, dhe kjo është një rast fatlumë që vjen njërë 100 vjetë, do thosha, të përpaja, do më dhe një jubilej ka që matë, dhe uroj që gjithë kontribojnë dhe gjithë ndjenë pjesë e këtyre ngjarjeve historike si që është kjo 100 vjetëtor. Jo vetëm qeveria, opozita, po edhe qytetarët, ku do që jam, do të kontribuojnë të kësaj pra më shumë të reflektojnë, por... Po sigurisht edhe të kontribuojnë maj sa munden për këto ngjarje. Zotë Ministrë? Ta kremtojmë me dignitet. E kremtojmë në liri. Liria është vlera ma e madhe. Jemi të lirë këtu, në Kosovë, Maqedoni, ku do ku janë shqiptarë, dhe kur kremtojt liri, nuk ka kremtim më të bukur. Letë vlerësojmë, letë nëzirim pa vlerët më të mira, hymë në histori me mi kompleks të madhë. Kur dorim e komunizmi, dorim të mirë dhe ishim shumë kompleksuar. Ne nuk kemi vlera, ishim shumë të njerë. Dhe nuk izolimi dhe imerimi nga bënd që të shikonim vete me turpë. Nuk kemi më në të statë, duhet që kemi vlerët që kemi të rashëguar, të ndërtojmë bito. Është një moment që me pjekuri, me që të si të ndërtojmë, mbi ato vlera që kemi të reguar në shikë. Oke, faleminderit. Profesor? Unë i falem Perëndis që më dha mundësinë të festoj ose të jetoj 50 vjetorin, pavarësisht. E kam jetuar shumë intensivisht dhe atë 50 vjetor, dhe tani 100 vjetorin. Dhe konsideroj vërtet një rast fatlum, dhe do të uroja që të ishte ky vitin të rësi, jo vetëm për vjetori, jo 28 nëndori, ti ishte një vit të ndryshe për gjithë, edhe për politikë, edhe për shqiptarët. Të ketë një këthim një të qikë, një vlerë të madhe, që ka qenë ajo e lirisë, pa dyshim, po dhe bashkimit në liri të gjithë shqiptarëve. Unë uroj që të në radhë par politika të mund të bëj një sforcë të madhe, që në të vit të tregoj, aqë më shumë që është vit shumë i rëndësishëm, jo vetëm për 100 vjetorin e pavarësis, po është dhe për gjera tjera shumë i rëndësishëm, që të ketë vërtet një bashkim të shqiptarëve, një unitet të tyre në funksion qoftë edhe ti për vjetori, po të themi edhe të aspiratës të tyre, që ka qënë aspirata edhe atyre që bërë 28 mëndori dhe 1912, ajo të unifikimit, bashkimit me Europën. Oke, faleminderit gjithë panelit, shpresoj dhe uroj që ndërkot këtë lindur dhe një shqiptar që të festoj dhe 200 vjetorim, pëse jo? Rëzgjatur e njërë ju. Oke, falenderit, natë e mirë dhe mirë prapë.